Shqipëria që ka qënë, që është dhe qdo të bëhet, nga sami frashri. Kreu i par që ka qënë Shqipëria? Pelazgët. Shqipëri i thonë gjithat i vendit e krin Shqiptarët. Shqiptarët janë mi vjetri kombeve të Europës. Duke që këta erdhe më parë se gjithë prej mezit të azis në Europë. Dhe këta pru në këtë vend, dijen e të bërit shtëpime murë, si dhe diturin e të lëruarit, të mbjellurit e të korurit. Sa ta njerës që gjendeshin më partyre në Europë, ishin dhe egre e rronin në përpyje në përshpela duke u me pem të egra e me mish gjahu. Prandaj, ndaj, prindri të vjetër u quajtë në arbën, fjalë të cilën nga toskët pa zakonit tënë që e bëjmë në nërë, e në rë, e këthujem në arbër si e përdorim dhe sot. Do me thënë kë kom ka që vjetër, thueshin atëherë arbën a arban, do ata që punojnë arën, që korin e mbjelin. Këtë fjallë romakët e këthyë në Alban, duke thënë edhe vendit të tyre Albania, si thonë dhe sot e Europianët. Greqët e pastajmë në thanë Arvanit, duke këthyër prap lënë në rë, dhe nga kjo fjallë e greqëve, tërqit ka mërë më fjallën Arnaut, si në quajnë dhe sot. Po, na vetë fjallë arbër i kemi rrethuar vetëm në një farë të kombiton, të cilën e themi dhe lapë, dhe kombi tërë kam marë emrin shqiptarë dhe vendi unë shqipëri. Fjallë të bëra prej Shqipes, zogu të bekuar të hyje që i faleshin prindrit e vjetër tanë dhe të cilit fytyrën e kishin dhe në flamur. Po kjo fjallë duket mos jetë shumë e vjetër atë mos ketë qërbërë në kryet e përgjithshme, se vlezri tanë që rojnë jashtë Shqipëris në Itali, në Greqia gjetë kë nuk e din, po quen dhe sot arber. Më të vjetrit prindrit tanë bota i quen pelazgë, Fjale mbetur nga prindritan më të pastajmë të cilët quanin më të parët e tyre plaka pleqë. Si do të jetë, kykon ka që i vjetër dhe ka që i vjetër për historit, ka qënë shumë i fortë i përhapur në gjithë Europën e Lindjes. E tërë si nisi Balkanit dhe për Tumës, Ungria, Kroatis, si dhe ga Greqia e gjithë gjithante përëndimit Azisë Vogël, do me thënë të Anadolit, ishin vendi pelazgve, shqiptarve të vjetër. Ca nga këta pelazgë u hodhën për tej dhej në Adriatik në Itali. E trusqit, latinët e të tjerë kombet i Talis janë prej farës për pelazgëve. Më pastaj, erth një kompi vogël që i thoshin Helena Grek, e zufënd në Greqi në përfisi të pelgut e gjedhe në për anët e detit rotul, duke përzën pelazgët për andeje duke u përzirë me ta. Po dhe këta Helen që i rëdhën ato vende, ishim prej një fare me pelazgët si dhe shqeht, gjermanët, gjelta, galët e të tjerë kombe të ardhur azia, të cilët thuhen gjithë bashkë arjan. Fëmi madhe që përpushton dhe persët, indianët dhe të tjerë kombe të azis. Por latinët janë më të afër nga gjithë na shqiptarët, pra dhe gjua jonin gjan shumë latinishte se gjuhë vetë, që janë darë prej saj si italishtja apo francishtja. Pelazgët kishin një bes të bukur dhe vjërshëtore, besonin gjith shënjat e natyres dhe trupet e qelit, i fare është i ndjelit, hanës, ujeve të mëdhenjë, qelit, reve, erës, detit e të tjerave, vetëtima, gjëmimi, rufeja dhe gjithë shënjat e natyres ishën të shenjë në sytë të tyre. Zjarën e kishin në shumë derë dhe në ca vende se shuanin kur. As në qeverit, as në bes nuk do një një vetë që bëndë qdo, por u kishënda da këshilën e kuvendin e shumëve. Kjo bes të cilën greqtë e latinët e zgjeruan dhe e zbukuruan më tepër, është dhe sot në Europë dhe në gjithë botën e qytetëruar bes e vjërshëtarve, të cilët në këtë gjenë bukurin dhe shien që duhet. Kjo bes që thuhet mitologi, është besa e parve prindëve tanë, pelazgëve. Pelazgët pas vendeve që rinin ndajëshin në shumë fara e fise, nga të cilët më të më dhe më të njohurit janë ilirianët lirianët atë të dlirët, Macedonasit, Thrakasit, të trashët, frygasit e të tjerë. Nga këta e lirianët ishi në Shqipëri dhe në vendet e veriu që sot thuhen Bosnjërcegovin apo Malizi, Kroati, Dalmati, gjërë në fund të Adriatikut e gjërë për te i savës. Macedonasit dhe Thrakasit rini në Macedoni dhe në Thrak. Frygasit ishi në azi që nga anët e detit gjërë në lumja që thuhet sot këzë lirmak. Thuaj që i Lirianët ishin shumë të afërt me Maqedonasit dhe Thrakasit me Frugasit. Po të tërë ishin një kom dhe kuptonin gjuhën e njëri jatrit. Gjërë në kohë të romanëve, gjithë ta kombe pëllaz gishin të gjallë dhe të tërë. Macedonasit që për përse vjetëri kishin një mbretëri mjaftë të fort, e cila në kohë të Filipit u rrit dhe u shtua shumë. Edhe i biri këti, Aleksandri Madh, vuri në dorë më të shumë të nebotës që di e Greqin, Thrakën, Azin e Vogël, Persin, Indin, Egyptin, por jo i lirin e epir, do me thënë Shqipërin e sotme. Pas dekjes Aleksandrit, Macedonansit bënd disa mbretëri në Azi, në Egypt, në Europë, por duke mos qënë të bashkuar, duke ndarë në shumë dege, duke ngrane, duke vrarë në mes tyre, së qëndruan do të shumë kohë. Pas pak kohë e u pushtuan në në Romanët, të cilët duan me një forcë të madhe dhe zun gjithë vendet e Maqedonasve dhe Maqedonin vet. Romanët u dhan fund frygasve dhe thrakasve, të cilët humbën dhe shuan duke luftuar, duke përzier me disa kombe që u futën në mes tyre. Në Maqedoni diç mbashin, po fort të përzier. Kur në të 6 të shekull të Krishtit, bulgarët, kom tatar dhe serbët dhe kroatët, kom beshqe, Hynë në sinisit të Balkanit si mizëri dhe mbuluan dhe më të shumë të ne Macedonisë duke nëzirë pelazgët andej e duke përzirë me ta. Kështu humbë në Macedonasit, Thrakasit, Frigasit e të tjera fara të pelazgve përveç që lirianve të cilët janë drejt për indritan. Ilirianët dhe e periodët Ilirie vjetër nuk pushton të të tërshqipërinë, se nuk unjishme përshë dhjosës nga juga, por nga veriu i shumë me madhe se, si kundër thamë, zgjatesh gjërë në save i gjërë në fund të Adriatikut duke i përpushtuar dhe bos e të tjera vende. Që nga vjosa e gjërë në mëngë të ambraqis, të artës, cope jugës të toskërisë sot me i quhesh e pyrë. I përë, hi përë as i përë. Fjallë shqip me të cilën e përmendin vendasit anës deti të detit të poshtme dhe të cilën grejsht që qasës që në atje për tre kë e dëgjuan nga këta. Mbrejtëri e i liri si shveçan, e, e pirit veçan, po i lirianët si dhe e pirotët nuk ishin të përndarë në shumëfara e fise, nga të cilët cili do qeverisësh prej këshilës së parasisa të pleqve të tyre. Këto këshila që plakonia pleqësi. Nga këto dë mbretëri, të cilat historia në thot që kishin mjaft qytetëri, dual disa mbretër të forte të ndritur si pirua a mbreti e pirit, që mundi romanët e mori greqin. Si të uta mbretëresha i liris dhe gjendësoja i biri saj që qëndruan kaq kohë burërisht kundë romanëve. Pas të thëni të shkrojnëtorve të greqisë vjetër, i lirianët si dhe i pirotot, të cilët së ndryshonin nga ata me në një farë mëndyre, ronin e ishin si shqiptarët e sotme, pa në një ndryshim, dhe flisni një gjuhën që flasim në sot. Shqiptarët në, në romanët Ilirianët lirianët e epirotot, si që ndruan shumë kohë kundër romanve, më në fund forë që ma këtyre dhe shumica i mundi, si dhe ka i shkombet të tjera që kishin pushtuar këta. I piri atëheri shi bashkuar me Macedonin, me të qenë që unë bajtën shumë kohë dhe i vranë shumë ushtri Paul Emilit, Milit, ushtrive të romanve, kë njeri i jegër dhe zemërgur doli e prishi 80 qytete në Toskëri dhe shpuri kaqë mis klef në Romë kështu humbi d'lirje i lirianet e epirodve dhe e këta vende, në me thënë Shqipëria, hynë në nërëdhër të romanëve. Po Shqiptarët, sa do që u mund në u nuk u pushtuan e subën robër. Ishin prap dhe gjithë një zotërinë në vendit të tyre dhe romanët s'kishin përveq se emlin e zotërisë së vendit. Për të pasur pak fuqi në Shqipëri, kishin s'jelë disa kolonja romanësh e kishin vendosu në përvendet të forta të Shqipërisë fare këtyre kolonjave janë vlejhta dzinzarët që gjenden dhe sot në vendin tënë. Edhe udhën e gjatë që kishin goditur që nga dur si gjerë në Salonik për të shpënu shtrit për trekti, të cilën e quanin Ignatius, nga fjala Shqipe gjatë, me zi e ruanin. Në vend të mbretërve të lirise të epirit, ish mbretëri e romanvet, po shqiptarët që verisëshin prapë prej Paris prej pleqësisë të tyre si gjithjetën. Kështu që Shqipëria e kështu ronin shqiptarët nën romanët. Kur u nda mbretëria e romanëve në 2, Shqipëria i ra mbretërisë së Lindjes, që kishte qendrën në Konstantinopol. Edhe në mbretër të Konstantinopolis, shqiptarët ishin pothuaj të dlirë dhe qeverisë që në mes tyre. Ishin zotrinë në vend të tyre dhe یورobër. Në ato kohra hyni krishterimin në Shqipëri e më pak kohë gjithë shqiptarët u bënë të krishterë por pandruar vetit dhe zakonet e vjetrat të tyre. Duke e doptuar mbretëri e Kostandinopojës, shto e shfuqi e dliri shqiptarvet, po më të shtatët shekull të krishtit, mizëri shqeshe bulgarë shusullë preveju të prej e hyn me e me pahirë në dhe Bizantit. Nga këta, serbën bushën vendet e veriut të i liris, do me thënë Bosnjen, Hercegovinën, Dalmatin, Malezi e Serbinë, dhe bulgarët përzirë me shqeh zunë Macedonin. Shqiptarët e Macedonin su hoqën në antë të verjute të përëndimit, në malet nga vendi tyre, por u përzirën me aqë shumë shqeh sa humbën gjuhën e tyre dhe zunë të flasin sërbisht. Pra ndaj mundim të themi se Boshnjakët, Hercegovinas, Dalmatët dhe Malzejst janë më tepër shqiptarë se shqeh. Kanë shumë gjak shqiptari në rembat të tyre. Shtati, fytyra, zakonet, këngët e valet e tyre dhe gjdo gjë i afron më shumë me shqiptarët se me shqekht e tjerë, të cilët s'kan atë shtatë dhe atë fytyrë. Po me të qënë që sot flasin serbisht, quhen shqekht dhe jo shqiptar, se gjuha është e para shenje të shquarit të kombevet. Pra me këtë mënyrë undaj gjys me i liriz dhe gjys me nga Shqipëria e u bënd shqeheri. Edhe Shqipëria mbet një vend i vogël që përstojnë gjysmën e jugës i Liris, gjysmën, e Macedonis dhe gjithë e pyrë. Në kohë të romanve dhe të Bizantinit, u lanë e u haruan emnat iliri, liri, Macedonije e pyrë dhe Shqipëria që mbetë, si që thamë, zu të quesh në botë Albani, prej emrit Shqipë Arbën. Që atë heret hu Shqipëria skandruar kufi, është edhe sot ajo përveç pak vënde që i dhanë Serbi se mali të zi pas kuvendit të Berlinit, si Vranja, Liskovaci, kushun lia, ulqini të tjerë. Nga të shumët e këtyre vendeve, shqiptarët bën fajt të math të ikin e lanë vendin e tyre për jetë shqehet, përveç ulqinit që ka qënë dhe është gjith jetën Shqipëri dhe që pandrëshim do të kthehet një ditë e të bashkohet me Shqipërin. Mbrejtërit e voglat të Shqipëris Në kohra të fundit të Bizantit, kur këta ishin dëbuar e su kishmbejtur fuqi as për të qeveristur vendet, as për të qëndruar kundër armiqve, atëherë si më zdo vend, edhe në Shqipëri ishin shpikur disa mbretëri, dhe shumë vendet të Shqipëri së mba në detit, i kishë dhenë gjithur dhërimi Venedikut. Nga mbretëri të vejgjel që ishin shpikur atëherë në Shqipëri, ca ishin fjesht shqiptar, e ca të huaj po të shqiptaruar. Nga të parët ishë dhe fëmite kastriotit, nga e cila dollin djesmadhi Skënderbeu, në kruj, Fëmi e topjes në artë Nga të dytat ishin fëmi të duka gjinit në malsi të shkodrës, fëmi të muzakës në mjëzeqje. Kështu që ndarë Shqipëria në shumë copat, të cilat s'mundim t'i numërojmë të, të tërë ambretërira. Më të mëdhat mund të quen kështu. Të voglat ishin kryesi dhe bojrari të cilat nga adopti e mretëris, kishin betur më vete dhe pa urdhërimë. Në mes të këtyre coprave dhe ndarjet e grindet dhe luftrat e përbërëndshme, si që shen kur. Kur dual Turqit e uhodhën nga Zia në Evropë duke marë vendet e sinisë Balkanit njerën pas jatrit, Shqipëria që e ndarë dhe e përqarë në këtë mënyrë. Turqit zune për mund një nga një këta zotërin që urdëronin Shqipërin, ca i përzinin fare nga vëndityre, ca i linin si i pushtonin e pastaj. Njën nga ta që u pushtu angshtu që dhe janë kastrioti, i ati Skënderbeut, i cili u shtërngua të Sultan Muratit 5 të 4 djemë e ti të dashër, me i voglit të cilve që i gjirë që kastrioti që thuhet Skanderbeut. Shqipëria në kohë të Skënderbeut Skanderbeu, kujt historia si të në një shoka shëmbëll në trimëri, në diturit të luftës, në forci dhe në dje, në mendim të drejt, në njerëzi, në mbëlsit të zemrës dhe në madhërit të shpirtit. Skënderbeu që i ka dhënë dhe do t'i apë gjithë jetën dhe shqipëris. Këj buri pashok t'ishtë foshën kur andër duar të, të turqvet, e urit në plas të sultanit, që pambirë qime në faqe t'i tregonte të trimërira e bënte të punra në ushtrit të turqvet, që që ditë është gjithë bota, ku do që vinte mund të njëri si qëndron të do kundrejt kur u kthye Skënderbeu nga Siria, tek i zhvajtur të luftonte për turqit, dëgjoi nga goja e sultanit vetë që i ati kishte vdekur. Por duke më qenë që pas kuvendit dhe pas besës që kish lidhur i ati me sultan, duhesh që një nga të bijt të vinte në Krujë për të ndëntur në front të tet. Skënderbeu bashkë me vdekjen e tet mësoj dhe vdekjen e tre vlezërve të ti, të cilët smundin të vdisin nga perëndia kështu të tre për një herë. Trimi shqiptarë nuk isha që pa më të satë mos marrë veshë se që gjithë të mirët vlejzër dhe që ajo du gjente gjendë edhe atë vetë. Dhe vërtet, që atë ditë zuri i zoti ti të nëziste në luftra dhe në mundje të repta dhe të rezikta që të vritesh, se sa të vriste në shesh, kish frik nga ushtarët të tush, të cilët e doni shumë skënderben për trimërit dhe zemër mirësit të ti. Pra ndaj, Skanderbeu priste një kohë që të mund të tik një edhe të vinje në Shqipëri, për të shpëtuar dhe veten e ti dhe më më dhen, për të cilën i digjër zemra. Kohën që kërkon të e gjeti pa pritur shumë dhe vate në kruj, për zori tur që të ndej dhe ndejti në frontet. Gjithë zotërin dhe të parët e Shqipëri së në kruj, lidhë në fjale kuven dhe dhambes që të përpichen të vdesin për shpëtim të më, më duke njohur të gjithë për krye mbretë të tyre së Kështu, për së pari herë, Shqipëria umbluat në një mbretërim mbrejtërime një mbrejtë trimet të zonë si së Turqit në qastë çuan në të, të mëdha për ta marë prapë Shqipërin, por së me Shqiptarët u qëndron të kundrejt burërisht dhe me pak shok, hider si petriti mi mirat turqet sopton të ushtritët tëra të, të Sultan Muradit dhe Mehmetit, duke shtën friket me erë në zemrat të turqve. 20 e kaq vjetë që ndrojë kështu së me shqiptarët, duke vrare duke handakosur armikt, e mbajti shqipërin të pamundur dhe të paposhtur. Gjithë pëthetat e Europës që ishin atëherë, kishin shpres në Skënderbeu dhe prisnin shpëtimin e Europës nga shqiptarët, po ata nuk ishin trima e bura si Skënderbeu, as kishin besën e shqiptarëve. Shumë herë, ungrët, Magjarët e papa e fut një skënderbejnë në zjartë, pasta i hiqeshën dhe e lini vetëm duke vështruar së largu. Me gjithë këtë, skënderbejnë qëndroj dhe duroj dhe Shqipëria në gjaldje të këti buri, e ruajtit lirin e saj me menderë. Por me të vdekurit të skënderbejnë, Shqipëria randër duar të turqëve. Shqipëria nën në turqit Pas skënderbejnë e pas kohës të, të këti buri, e cila sa do që shkoj e tër me luftra me gjak, është me bukur dhe me bekuar e gjithë kohrave për vendin tanë. Se vetëm më atëherë unë blothit tër kombi me një qeverit të dlirë, e ju dëgjua emni në gjithë botët me ndertë të math nga të qëndruarit kundrejt të uqvet, të cilve atëherë mbre të rritë më dhasu qëndronin dotë. Pas kohës këti burit të ndjerë, themi Shqipëria u bë një copë e mbretërisë të Turqisë shqiptarët, një rastrima e luftëtar, kanë pasur gjithjetën jetën dëshirë të madhe për luftë. E luftën e kanë quajtur një punë e një fitim për vetë të tyre. Vinin në përgjithë anë të Evropës me armë në dorë e bënin të fitojnë aty që i merrnin anën. Pas këtij zakoni të vjetër të tyre ishin hedhur edhe në Azi, e kishin hyrë në shërbim të turqëve, duke ndihur këtyre me armë me trimëri. Bajazit Pasha, Burtrime me best të fort që nëzori që lepi Sultan Mehmed nga mezi ushtrisë të Tamerlanit, e shpëtoj nga mira rezicje, duke dhe në vetën e ti në rezik të madhë, e duke marat të shumë herë në krahë, e duke lypur. Ky bajazit pasha, që shpëtoj jetë në ati Sultanit, pa të cilën bretëri e turgjve dhe fëmi të Osmanit ishin të shuar e të humbura për jetë, ky ishte shqiptar, si dhe shumë të tjerë pasha një të mbëdhe njërës, që kanë treguar trimërit të mëdha dhe shërbime të rënda në ushtrit të turqëve, shumë kohë më parë se të mërë Shqipëria prej turqëve. Kështu shqiptarët kishin zënë të marën besën e turqi të bëhen musliman që parën Shqipëria në duartë të turqëve. Po si u bën këta zotërin të Shqipëris, këthyërja e besës ushtua shumë më tepër dhe më të gjithë anë të Shqipëris, zunë të marën besën e mundësit, duke thënë tek është korda, është besa. Shqiptarët kanë të veti që rëndonin të shpejt nga një besë e duan gjithë një të nderojnë. Si pan që turqit su bëjnë dera tyre që si janë në besë të tyre, sportuan për të marat të besë, po dhe ata që mbenë të krishtenë, nuk u përshuan e të bëhen raje si kombet e tjera, po mbajtën armët e ndere tyre dhe vinin dhe këta në luft e lëftonin bashk me vlezrit e tyre musliman, kundër armiqve të Turqis. Puna që donë të embrejt rije Turqis, u erdë në barë pas vetije së tyre. Luftra të paprera, lodra e vrape me kuaj, rëmbime, vrasje, presjet të tjera të këtila gjëra që donin Turqit, këto ishin punrat e dashra e të shqiptarvet. Turqit gjetën në shqiptarët një shok të luftës të fort të besës, dhe shqiptarët gjetë në Turqit një zot që u hapte për para një shesh të gjërë të të për të bërë gjitha to që u donë të zemra. Shqipëria në kohët e Turqit u bë me e pasur dhe me e begat se kurdo. Se shqiptarët suleshin bashk me Turqit në për gjitha anë të botës dhe ktheheshin nga rkuar me arë e me rgjënd. Me armë të vjetura e me kuaj të bukur të Arabis, të Egyptës, të Qyrdistanit, të Ungrisë. Me të qenë më trima e më të zotë se tyrqit, shkoni dhe në për më të më dhejnë të më të ndërë qmit vende, e kishin më te për ndërë se vetë tyrqit. Vetëm sa drazem, do me thënë vezirë të më dhejnë, janë bër afro 25 shqiptar dhe më të mirët e më të dëgjuarit i atyri që kanë dhejntur në këtë vend, janë shqiptar. Pale në Shqipëri që zvinte e kuri huaj, gjitha ta që qeverisë në Shqipërin, të vejgjele të më dhenj, ishin të gjithë e gjithë një shqiptar. Mundim të themi se Shqipëria e qeverisë më vete prej shqiptarë që me zakonet të saj. Si shpostuar as pak në, në Turqit e spaguan të gjë përveç gjak në që derthe në luftë, dhe i cili paguhesh dhe të shpërblehesh fort shtrejnët. Kjo është ngaja që kanë lidhur shqiptarët me Turqit. Shqiptarët gjenin e Turqit atë që donin. Gjë, ndër, armë, kuaj, rëmbime sa të donin dhe e dliri sa u duhesh, edhe turqit që gjeni në shqiptarët atë të që donin. Trimëri, bes e gjak të derdhur pa kurcim. Kështu që në punrat gjerë në kohë të tenzimatit, do të shohë më poshtë se i qyshë ndrua në qatë heret hu. Kombëri e gjuhë shqiptarëvet Shqiptarët flasin një nga më të vjetra dhe më të bukura gjuhë të dheut. Gjuhrat që kanë qënë shoqet dhe motrat e Shqipes, kanë njëra vjet që kanë humbur e sflitin ndo një vend të dheut, po në vendit të atyre përdoren besat e stërmbesat e tyre. Shqipja është shoqe me greqishten e vjetër, me latinishten, me sanskrishten, gjuhën e indisë vjetër, me zendishtan, gjuhën e persisë vjetër, me qiltishten, me teftonishten, po këto gjuhra që numëruam nga të cilët ca kan motra, qenë të vogla të shqipe zë shumë të rasa ajo. Kto gjuhra them kan mi e mira vjetë që nuk po fliten më dhe srojnë për facet vetë se më faqet e ca livrave të vjetër. Ato quhen gjuhra të vdekura dhe shqipja, gjuha jon, që është me vjetër nga to, është e gjallë dhe flitet edhe si në kohë të pelazgëvet. Pa ndryshim, pelazgët jam i vjetëri kombeve tarjantë e Europës. Kemi shumë shënja dhe shumë dëftime të cila dëftejnë faqës a që ata pelazë, që na duken si pral nga vjetëri e te për e tyre, kam folur këtë gjuhë që flasim në asot. Emrat e përëndive që u faleshin pelazgve të prej të cilve i ka marë mitologie grekve dhe romanve, edhe shumë fjal të tjera që nga karuaj turistoria e emna të vendeve, duken që janë fjal fjesht shqip, dhe nga tregon që Pelazgët kanë folur ka qëmi vjetë më parë të gjuhë që flasim në sot. Po thua pa ndryshim, a me aqë pak ndryshim, sa të mund të të delë të sot një Pelazgë, do të mundim të flasim e të si flet një geg me një tos, a një qam me një gorar. Shronjëtore i gjuhës Shqip, të përkthyre e fjalve në aqë fytyrëra, holësi e njëjeve, e përemnavet, e të tjera bukuri që si ka ndonjë nga gjuhët e sotme, e të cilat dhe gjutë e vjetra si kanë kashtë të mbaruara e të tepra, gjithë këto gjëra rëfen që Shqipja është një gjuhë fort e vjetër, e mbetur që nga kohrat e qëmotshme të përalta dhe e ruajtur si kundër që pa prishur e pa ndryshuar. Shenje e kombëris është gjuha, zdo kom mbahet me gjuhët, ata njërës që harojnë alën gjuhën e tyre e flasin një tjetër gjuhë, me kohë bëjnë njërzit ati kombi që flasin gjuhën, e dalin nga konvërri e tyre. Ka që kombe që janë shuar, mos pandehni se e vdesi nga uvran të tërë. Jo, kur, por u përzjen me të tjera kombe. Muar gjuhën atyre dhe u bën nga ata patë shuar. Kështu janë shuar Macedonasit, Trakasit, Frigasit, i e si për me ka që gjindjet të tjerë që ishin pelazgë, do me thënë shqiptarë si na, e që sot janë se u shuan e u haruan duke humbur gjuhën e tyre. Por shqiptarët atyre vendeve që quhen sot Shqipëri kanë ruaj fort mirë gjuhën e tyre, e kështu flitet edhe sot në atë të copës vend, gjuhë e vjetër e pelazgëve të përralave. Qështë që e kanë ruaj të do të shqiptarët gjuhën e tyre të tërre të paprishu në përmes të kaq kohrave të egra, Qysh gjuar Shqipës është prishur e ndryshuar duke mos pasur shkronja e livra e duke mos me shkruar e kënduar në përshkolla, kur gjuhurat të shkruarat e ndërtuara me kujdes të madhë, janë prishur e ndryshuar a sa të quhen gjuhurat të tjera, përgjigje këtyre pyetjeve është fort e lefë. Shqiptarët e kanë bajtur gjuhën e kombërin e tyre, jo me shkronja, as me dituri, as me qytetëri, po vetëm me dliri me të qënë gjithë një vetë me më vete, me të mos përzirë me të tjere, me të mos kalur të huaj në vend të tyre, të qëndruar atë largë nga gjithë bota, nga diturit, nga qytetëria, nga tregria me një fjalë të rojë e egrë në përmalet u ka ruaj të re shqiptuar shqiptarve gjuhën e kombërin. Qysh shqiptarët nuk janë menduar kur të shkruajnë e të këndojnë gjuhën e tyre, kjo është një të qudie madhe. Nuk themi për ato fara e fiset të vogla e të përndarat të pelazgve dhe ilirianve të vjetër, se ata duke e rojtur si të egrë në përmale, nuk shihni ndonjë nevoj për këtë, e suvintë ndërment kur një gjë e këtil. po Macedonasit që kishin një mbretërit goditur, si dhe mbretëri e piros në e pire të utës në iliri, që shë nuk pa nevojnë të shkruaj në gjuftë të tyre, të e Filipi që përpichesh të rritë e Macedoninë e të pushton të Grecinë, Qysh dhe shtë bënd edhe gjuhën e ti të shkruar si greqishtën? Aleksandri të themi e spat kohë, e po pëto që zgjuan diturit e gjuhën e greqve në Aleksandri. Qysh nuk me nduan dhe njëherë për gjuhën e tyre? Ti bëni një pal shkronja duke me qënë që shihnin gjithë kombet e azizet e Ejiptis që shkruanin cili do gjuhën e ti. Romanët mësoni dhe ta gjuhën greqisht dhe filozofin, e gjithë diturit i këndoni në këtë gjuhë po kishin bërë dhe shkronja në gjuh të tyre, latinishtet dhe shumë gjëra shkruanin e i këndoni në këtë gjuhë. Doktor Hani, i madhi filolog Aleman që ka shkruar shumë të vërteta për Shqipërin, ka gjetur më një anë të Shqipëris një gur të shkruar Shqip me ca shkronja, të cilat unë gjanë shumë shkronjave finicishte dhe duken të marra për atyre pa që në ato vetë. Po këtë shkronja s'janë par gjetëk, as dhije të kënë qenë të përdora në Shqipëri. Ca vare dhe të tjerë gurë të shkruar me shkronja greqishte në azit të vogël afer angores dhe ca të tjerë shkruar me shkronja latinishte në etrurit italis, e të cilave të gjua sështë as greqisht, as latinisht, duke të shkruar me gjuh shqip prej frygazve dhe etruskve të vjetër, të cilët ishin pelazg, do me thënë shqiptar, po dhe këto janë gjë të pakajt vetme. Meret vesh që shqiptarët që motit kanë shkruar herë herë në gjuhë të tyre me ato shkronja që dinin. Se si kunder dhe tani pasaj që shkruanin ca me shkronja arabishte, ca me greqishte e ca me latinishte. Këto janë në gjërat të fakta e të shqiptarët si janë menduar kur të goditin një pal shkronja për të shkruar gjuhën e tyre, dhe Shqipja kishë mbetur gjerë në kohëtën gjuhë e pashkruar shqiptarët gjithë një për botën e kur për vete. E si kundër tha më sipër, shqiptarët gjithmon janë vrare për pjekur, e kanë spërkatur të, të tërë faqen e dheut me gjak të tyre, po nga gjaku shqiptarve të tjerë kanë fituar. Shqipëria s'ka parë në një të mirë. Shumë shqiptarë janë shquar e kanë treguar vete në diturie në të tjera gjëra, po me këta të tjerë mburen, e jo shqiptarët apo Shqipëria me Piron e me Aleksandrin burën grekrit dhe i quajnë greker, Macedonasit, që me trimërit të tyre muar gjithë botën në pako, nuk i sual në një të mirë greqis. Po grekrit, që ishin armik të tyre, u ram pas e i rethuan, dhe këta fituan nga gjaku që derdhen ata. Se Macedonasit përnda në vendet që muar, gjuhe qytetërin e grekët jo të tyre në gjithë Shqipja e shumë e botës dhe sot Macedonasit i zëmë për grekër. Vërtet, të mos ishin Macedonasit gjue greqet e qytetëri e tyre, do të mos kishmar do të kur të buj që ka sot. Dhe në base do të kishumë buret i sharuar fare. Se shkolla Aleksandris dhe të digurit që arritë në Egjipt në kohë të ptolement, e bën gjuhën e qytetërinë e greqëve të përndahet e të dëgjohet me gjithë anë të dheut. Ptolemejt, që ishin fjesht shqiptarët nga qamëria, e gjithë Macedona lan gjuhën e tyre, shqipen me një anë të harruar e të paditur, e vunë për para greqishten, gjuhën e dhimostenit që ka folur aqë kundur Macedonasve. Pas grekve ardhë romanët, dhe këta fituan shumë nga shqiptarët, trimëri e shqiptarëve të e mendje tyre shërbente mburin e romanëve të e jo të tyren. Shumë një rëstrima e të ditur kanë arritur dhe në kohë të këtyre në mes të shqiptarëve, por bota i ka njohur si romane, jo si shqiptar. Pas romanve u e rëthë radha turqve. Të shqiptarët duke përzirë me tyrqit kanë maranë të gjithë luftra që bënin e që fitonin këta kundër gjithë botës, dhe më të madhej në trimëri e më të mirat punra i bënin shqiptarët, po emnin e kishin turqit dhe gjithë bota i din të turq e njëri si njëhte si shqiptarë. Më të mbëdhejnë dhe më të mirët e vezirve të Turqis ishë shqiptar. Si Sinan Pasha që ka marrë jemene ka shpën fjamurin e Turqis gjërë në detet i ndis. Si Qipri që e ka shpëtuar mbretërin e Turqis nga një rezik të madhë, dhe e forcuan aqë këtë mbretëri, sa vanë i rethuan vjenën. Edhe shumë të tjerë njërës të mbëdhejnje buratrim ka në ardhur, pritë të cilve Turqia ka fituar shumë, por Shqipëria as pak. Në kohrat e pastajme, shqiptarët musliman kam punuar e janë vrarë për turqit e shqiptarët e krishten për grekët. Për këta dy kombet të cilët as njëri as tjatëri suadin të mirën, e ju aqë përblejnë me të keqe, duke përpjekur për, për humbjen e kombet shqiptarë. Boçari, Gjavella, Mja e të tjerë, më të shumë të të trimave që janë përpjekur për njalljen dhe për dlirin e greqis, kanë qënë fjesht shqiptare, jo fare grek po nga trimëri e tyre i ka fituar shumë Greqia, e jo fare Shqipëria. Në sy të botës lëftonin Greqët e Turqit, po në të vërtet lëftonin Shqiptarët e Krishten me Shqiptarët Mysliman, kur mund të njënë ata, fiton të Greqia. Kur mund të njënë këta, fiton të Turqia. Po gjaku që derdhesh nga të dy anët, ish gjak Shqiptari. Shqiptari e ka dershur gjithë një gjak në pakursim, pa po e ka derdhur kot. Kur Shqipëria s'ka fituar nga gjaku i Shqiptarve, gjithnjë të huaj dhe armik të Shqipëris s'ka fituar nga ju gjak i vlejtur e i derdhur pa mundim. Jo vetë me kor dhe me gjak, po dhe me pen dhe me mënd, Shqiptarët kanë shërbyrë gjithnjë të huajt. Me të mos shkruar gjuhën e tyre janë shtrënguar të shkruaj në greqisht, latinisht, shqahisht, turqisht-arabisht, Dhe me emni të tyre mburren të zote e këtyre gjuhve dhe shqiptarët pandehen të egrë e të paditur. Gjithi qeshin duke thënë se jua a kanë grënë bualit sa livrën e tyre. Po Aristoteli, mi madhi filozofve të greqisë vjetër, ishte Macedonas, do me thënë shqiptare, jo grekë. Vërtet në stagjur të kalindur, ishin dhe ca greq të ardhur, Po fityre Aristoteli që shohim në agamël të ti dhe gjuha greqisht që e ka shkruar të përtuar dhe jo ashtë të drejt, si dhe miqësia që kish me Filip, anë mik në greqve, e të tjera shenja të regojnë se kë filozofi madhë nuk ish lindur prej në njën nga greqia që kishin ardhë në stagjur, po prej një stagjuraku vendas dhe ish Macedonas, do me thënë Shqiptari fjeshtë. Në kohët të tyshve kanë ardhur shumë shqiptar të ditur që kanë shkruar libra e vjersha turqisht arabisht. Vetëm vjershtarët shqiptar që kanë shkruar vjersha turqisht janë ashtë shumë sa emnat e tyre mund të mbushin një libër të tërë. Jahja Beu, që është një nga më të mëdhenjë te nga më të dëgjuarët të e vjershtarëve turq, është shqiptar. Shqiptarët e kanë treguar gjithë që janë të Zot, edhe me kordh, edhe me pend, edhe me trimëri, edhe me mënd të me dituri. E Shqipëria ka ndjerë shumë njërës të të shquare me nam të madhë, po në një nga ta s'ka punuar për Shqipërit, e cila ka mbetur gjithë një e varfër e pa dëgjuar, e me djente saj, burren të tjerë vendet të tjera kombe. Êshtë ndodhur një Shqiptar i Zotit të njallë Egjiptin e ta bëjnë për e këti vëndit të, vëndi të humbër e të prishur si ishat herë, një vend të pasur e të ndrituar, si është Një Mehmet Ali, shqiptari pamësuar, u ndodhi zoti të shpëtoni kështu një vend të huaj të largët. Po kurrë një shqiptar s'është ndodhur ti bënë Shqipëris një të mirë të k till. Prandaj duke mbaruar këtë fjalë, themi prap me hidhërim zemre që shqiptarët kanë punuar gjithmonë për botën, e jo kurr për vete. Vetëm një Skënderbe ka punuar në kohrat e shkuara për Shqipërinë e vetë më aju është me të vërtet mburje për Shqipërin. Krye e dytë Qështë Shqipëria, ku e Shqipëris? Pamë më sipërë se sa i gjerë ka që një herë që moti vëndi që rrinin Shqiptarët dhe sa ishin të përhapur prindri tanë, e qështë ishin të ndarë në Yllurian, Epirot, Macedonas, Thrakas, Frygas. Pamë dhe qysh në kohë të Romanëvet, Macedonasit, Thrakasit dhe Frygasit, duke përzier me kombe të tjerë, zun të humbisni në gjurë në kombërin e tyre. E qysh më pastaj, në kohë të Bizantit, erdhë dhe mizërish qesh në sinis të Balkanit, e zun thraqin e Macedonin dhe i lirin e si Që matë heret hu, Shqipëria është vogëluar shumë. Nga gjitha të avënde që kishim prindritan felazgët, vetë të mjulirie posht me a e jugës, Epiri dhe Macedoni e si për me a e veriu të e përëndimit, kanë betur Shqipëri. Por sot, emnat Iliri, Epir, e Macedoni, janë të lënë të haruar, janë emnat të dhe shkronjës e vjetër, sot për sot, vëndi që rinë Shqiptarët thuhet Shqipëri në gjuhë tënë dhe Albania në gjuhëra të huaja. Shqipëria është një copë e sinisisë të Balkanit në juglindjet e Evropës ka zënë me dhe anës së përëndimit të asaj si duke zjatur mban detit adriatike, detit jonës, që nga shkalla 22 gradë gjerë në mëngë të artës më poshtë shkallës 39 gradë. Kufit e veriu të Shqipëris, me të ndarë nga në detit, në gjitë e ndrejt veriu duke pshetur në kufit të malit të zi, e novi bazarit, gjerë në kufit të sërbismësi për shkallës 23 gradë. Kufit e jugës, këthehem prap drejt veriut me lumë të artës e me kufit të greqis gjërë në zhigo. Sa për kufit e lindjes, një vijë e heqë që nga kufite e sërbis a fër vranjës gjërë në kufit të greqis në mali zhigo. Vijë e cila do të hiqet në për krëhrat të maleve, të këndahe në e në për duke vështruar sa mundet kombëri e njerëzet, të me thënë duke marë brënda vëndet e ndëjnë të rapre të tjerë kombeve. Një vijë e do të ndaj një Shqipërin nga të tjerat vëndet të sinis. Kështu Shqipëria ndahet gjatazi në mes të 39 grad dhe të 23 grad të shkallës e veriut, dhe gjerazi në mes të 17 dhe të 19 shkallës e lindjes. Êshtë pra afro 450 km e gjatë dhe 200 km e gjerë, dhe për cipje saj, është afro 80.000 km të katër qipta. Shqipëria nga veriu ka kufi e fqinj Malezi, Novi Bazar, a Bosnjën që urdrona Austria dhe Sërbin, nga Lindja ka Macedonin, nga jug Lindja Greqin, nga jug përëndimi ka Dene, cili e ndan nga Italia dhe nga Evrope qytetëruar. Vëndi Shqipëris Këvënd që është i rethuar me këto kufi që treguam është Shqipëria më më dhe u unidashur është një nga më të bukurat e vendeve të Evropës. Në base së është a qipasur e a por është shumë i bukur. është malësi, ka malet e lartë me shkëmbin të reptet të shkreptuar, por dhe me plajat të mveshura, me pyllet të dëndur, me ujrat të ftoht, me trape që mbajnë dëborë në verë, me lullet të bukura, me barëra që ushqenë bagëtin e shtrojnë njërzin, me metale që flenë në, në dhejtë që kur është kryer bota e Ka fusha të gjira në për të cila të rjedhin lumejnë që mundin të ujitin e t'i bëjnë kopshta, po sot për sot, nga të qenët pa zoti mbytin e i bëjnë moçade. Vetëm fushë e është mjaftë të shqenë gjithë Shqipërinë po të hapen lumejnë. Fushë e Kosovës, fushë e Manastirit, vëndet e Tetovës e të i janë nga më të bukurit vëndet të dheut, që bëjnë drith shumë e pemë më të bukurat të dheutë. Bregoret e qamëris të mëveshra me ulin dhe kopshtat e portokaleve dhe të limojve janë pa shok. Gjithan e detit është e mbuluar me ulinj e me pyje të bukur, edhe portokalet bëhen gjërë në mes të Shqipëris, në Elbasan. Lumën të përrejnë t'i ka shumët, këta me pak të ndërtuar mund t'u itin shumë dherëra dhe shumë syresh mund të hape në të punoj në anja në përta, që nga gryke tyre gjërë shumë siprë. Shqipëria ka më të mëdhat e më të bukurat këneta të sinisisë të Balkanit, si këneta e Shkodrës, e Ohris, e Prespës, e Kosturit apo e Janinës. Të gjitha këto këneta janë plot peshë që dhe mund të lëvrinë në përto disa vapore. Shqipëria u shqenë edhe sot shumë bagëtije i gjërërat të gjalla e të vjetuara, dhënë, dhi, lopë, kuaj, Dhënd ka vërgjike dhe rudat të Shqipëris, mbushin Stambol e gjithë dhëndet e turqis me mishë të mirë dhe Shqipërin me leshë. Mjëzeqeja mund të nëzirë shumë kuaj, të cilët sa do që janë pak të vejgjel, janë të fort dhe e cinë shumë mirë. Shqiptarët kanë shumë dëshirë të din të mbajnë bagëti dhe gjdo farë gjë të gjallë. Si kur të ishte një qeveri që të tregon të lehtësi, e të hapë të udhën e të dinin dhe mësimin e bagëtivet, që që është në gjallën e që është rritet e zbukurohet fare tyre, do të mund një të ronin edhe vetë me bagëti. Me një fjalë, Shqipëria sa do që është e vogël ka gjdo far klime, gjdo far dheu dhe shumë bagëti e shumë të mira. Të vështrohet mirë, mund të vej shumë bare të ushqenjë 4 herë më te për njërën se sa ushqenjë sot. Njërzit e Shqipëris, Shqiptarët, brënda në kufit që të reguan Sipërë, Shqipëria ka afro 2 milion njërës adhe më tepër. Nga këta, në no, 100.000 janë vlehe dzinzarë në malet të pindos dhe në për të tjerë vëndet të përhapur. Edhe aq të tjerë mund t'jen grekër rotul janinës e shqekh në fush të manastirit e nga anët e Kosovës. Po dhe këta mund t'jen shqiptarë që kanë haruar gjuhën e tyre e kanë zën greqishtë e nash që në shkollën e kishë. Edhe shumë nga këta s'kan as dhe as të tyre, po janë buqër në dhetet të tjerve, të cilët i ka siel së largu për të punuar dhejnë e tyre në kohra që shqiptarët së mund të linin pushkën për të marrë kazmë në dorë. Gjithë të tjerët vëndës të Shqipëris janë fjeshtë shqiptarë të ndarë më gege toskë. Shkumbinja nda nge grin nga toskëria, po dhe në jugë të këti lumi ka pak gege flitet në ca vende gegerisht. Në mes të gegvet e të toskëve nuk ka në një ndarje me rënjë, të gjithë janë një kompë flasin një gjuhë më fort pak të ndruar, të cilë do të ngrihet fare për sa duke ndërtuar gjuha. Edhe nga besa, shqiptarët ndahen më musliman, që janë dy të tretat, e më të krishten, që janë një e treta. Të krishtenet ndahen Afro për gjymës më katolika, latin, si i themi, dhe më ortodoks. Në gegëri të krishtenet janë katolik, në të sëqëri orthodox. Edhe muslimanët janë të ndarë më syninje bektashin. Po këto ndarje të besës nuk sjellën në një çmim maçharje në mes të shqiptarëve. Grindat e besës, të cilat jo vetëm në vende të lindjes, po dhe në Evropë në vende të ndritura me qytetëri, shumë herë kanë zier vrasje të mëdha e të tmerruara. Në Shqipëri këto grinda nuk dihen, edhe kur në këtë vend s'kan ngjarjë në mes të muslimanëve e të krishterëve, në mes të katolikëve të ortodoksëve, në mes të syninjve të bektashinjve. Shqiptari është shqiptar për para se të jetë muslimana i krishten. Qka qënë kur kish besën e ti, besën e pelazgvet, a ju qe dhe si u bë i krishten. A ju është dhe si mori besën e Muhamedit. Besa se kanë ndruar fare dhe kur se vë gjithë një kombërin për para besës. Me fuqit të kësaj lidhje e të kësaj dëshire që kanë bajtu gjithmonë brez pas brezi më kombërit të tyre, Shqiptarët kanë mundur të ruajnë kombërin e gjuhën e tyre në përmes të kaqë rezicjeve që i kanë bytur kohë më kohë. Me gjithë ndryshimet e besës, me gjithë ndryshimet e kohërave, Shqiptarët janë dhe sot qishin këtu e kaqëmi vjetë më parë, janë pelazgët e kohërave të prallave, i lirin të Macedonasit e kohërave të vjetra, e pirotët e kohës së Skënderbeut janë një komp shumë i vjetër që kanë betur gjermë sot si ka qënë që në kryet. Shqiptarët kanë gjithë që duhet një kombi. Janë aqë tri ma e të fortë sa duk me qenë më pak se 2 milion njërës bura e gra, po të shtërngohen mundin të nëzjerin 300 mija dhe më te për ushtarë, të cilët janë baras me një milion të një kombi tjatër. Trimërin e shqiptarit dhe fuqin e forcën e ti në luft nuk e themi vetëm na shqiptarët, po dhe anë tanë se pëshe hindot e thonë për herë. Po që është kështu, s'ka ndryshim që shqiptarët janë të zotë të ruajnë vendin e tyre, kundrë gjdo anë e gjdo reziku. Tuet pra që Shqipëria të mos shkelet kur prej të huaj, që të mbajë gjithë një dlirin e saj. Shqiptarit trim e i fort, pse të mos jetë zotë i Shqipëris, pse të mos urdëroj në vend të ti. Shqiptari sështë vetëm i fort e trim, po dhe i zgjuar më tepër se çdo komb. Në çdo shkollë, në çdo mësim që të hynjë shqiptarit çuan nga të tjerët dhe del si për të gjithve. Në punrat e në mjeshtërit, shqiptari s'është më pak i Zoti se në luftë në diturit. Punon dhe në palodhje, hap dhia të thella. Mund të bëjnë punra të mëdha e të vëyra. Është hekur punonjësit çuar, bën thika, gërshër, armë, Një herë ta shoh një pushk të dal nga fabrikat e Evropës e të bërë me maqinat të mbaruara, është i zotja të qas të bënjë patë të shquar me dore me veglat të meta. Shqiptari punon dhe mundafshnë, leshnë, pambuknë, linë, bën pëlkur, shajak, napë, punon lëkurën, bën meshinë, gëzofë, djathi, gjalpët, vajë, Vera e të tjera i gjërëra që bëhem prej bulmetit të bagëtive të aprej pëmëve të dheut, janë nga më të përdorurat punëra me të cilat meren shqiptarët. Shqiptarkat, aq të hishme sa dhe të ndërqme, më te përse burat e tyre dhe, po thua, aq trime sa dhe ata, vështrojnë vetëm për vetëm punët e shtëpis, pa përzirë burat. Me gjithë këtë dhe avlemëndin e gjërgjef nëse të shkrejhin, bëjnë pëllhura të holla e byrën gjyk të mëndafshta fort të bukura e të qëndisuna me arë me mëndafsh, përveç të prejrët e të qepurit e robave, të pleksurit e qorapeve e të tjera punra të përdorme të shtëpis. Me një fjalë, shqiptarët janë trima, të, të menqëm, punëtor, të zotë për gjdo punë. Me gjithë ndryshime të besve nuk janë të ndare të qarë, por të bashkuar, kanë dashurinë në mes tyre kanë do me thënë gjitha to që duhet të ketë një kompë për të vajtur mbarë. Shqiptarët jashtë Shqipëris Përveç afro 2 milion Shqiptarës që janë në Shqipëri, kemi edhe më te përse i gjymës milioni i Shqiptarë jashtë Shqipëris, në Itali, në Greqi, në Caan të Tyrqis, në Maltëzi. Nga këta, Shqiptarët e Greqis e të Italis janë të shumë. Ata që janë në Greqi ka nikur nga Shqipëria për para Turqvetë në kohë të Bizantinjve. Ik nga hynërit e nga të tjerë kombet e egrë që usull nga anët e veriut, e mbuluan dhe Shqipërin bashkë me vendet të tjerë. Mira Shqiptarës të herë la në mëdheun e tyre nga të meri këtyre, e va në për njësit të greqis në more, në atike në të tjera vendet të grekëris. Shumë nga këta vende i gjetë në të zbrazur e panjërës, po dhe të kishnjërës, me të qenë nga këta vanë ndejt në, në tokë mund në të ruanin gjuhën e tyre. Shqipen të cilën flasën edhe gjërë sot. Idra, speca, porua, Kulluri, e e të tjera njësi janë edhe sot të ndenjura fjesht për shqiptarës edhe ndërtos flitet përveç shqipes. Më të shumë të event të atikës janë shqiptarë. Athina, pa o bërë kërë qyteti greqis, ish një qytet fjesht shqiptarë, e dëgjohesh dë në të, të teatrë gjuhë përveç shqipes thonë që sot për sot një tret e e vëndëve të Greqis, veç Thesalis, janë shqiptar. Po në mos janë një e për një të katër të s'ka dëshim. Në ato kohra dhe shumë shqiptaru për hapë në për të tjera anë. E kështu, nisia marmara afrë Konstantinopojës dhe disa pshat rangane e Adrinupojës dhe të Filipopojës, që thuhen Arnaut Qoj, janë të ndëjnë të rafjesht për shqiptarësh. Shqiptarët e italisë ndodhe në Kalabre, në Sicili, Te kanë bërë fshatra e katunde dhe kantonit të tëra më vetëve, erojnë veçan italianvet, duke ruajtu gjuhën dhe besën, se janë ortodoks. Këta janë afro 300.000 njërës, fjesht shqiptarë që flasin Shqip. Këta kanë ikur nga Shqipëria pas vdekjes së skënderbeot, kura Shqipëria në duartë të turgjvet. Atëherik në shumë Shqiptarë, po më të tu përhap në Evropë, e humë duke haruar gjuhën e duke o përzirë me dhëndësit. E me gjithë këta, ca fëmi të më dha sa do që humë e ruajtë në emnin shqiptar si fëmi e alban vetë në Itali, e cila kanë zirë shumë njërës të më që kanë shërbëtuar Italin me diturit e tyre dhe me mirë bërësira të më Nga kjo fëmi ka dalë dhe një pap, Klemani 12. Nga kërëmet shqiptarësh, që i kënë atëherë në Evropë, vetëm ata që vanë në mbretëri të Napolit, së cilës Skënderbeu i kishte ndihur, vetëm ata mund në të rintoke të ruajnë gjuhën e kombrin e tyre gjermësot. Gjuha që flasin është Shqip, fjesht të skërisht, pak e prishur e përzirë me italishte, po e cila ruan e mbane dhe sot shumë fjal Shqipe të vjetra që na i kemi lënë e haruar. Në mes të Shqiptarve të italis janë shumë njërës të ditur e të vyër, që kanë dëshirë të madhe për kombërime për gjuhën e tyre. Kanë bledhur shumë vjersha e këngë të vjetra dhe kanë përhapur disa libra shqip. Këta kanë shërbëtuar shumë dhe Italin, e kanë treguar shumë trimëri me Garibaldin. Kështu, shqiptarët që janë midhet në Shqipëri e jashtë Shqipëris, bëhen më tepër se 2 milion e gjymës. Qështë janë sot shqiptarët? Thamësip që shqiptarët duke rënë në duartë të turqvet, nuk hy në kurt si e pandehnin dhe nuk u bën rob të turqëve, por shokët e tyre, me të cilët bashk hidheshin mbi kombet e tjerë, rripnin e rrëmbenin dhe ktheheshin në vend të tyre ngarkuar me gjë. Edhe Shqipëria ishte e lirë dhe e pothuaj më vete. Ka që qind vjet shqiptarë të rrojt në kështu. Po, kështu rrojnë dhe sot? Jo. Kur? Sot shqiptarët janë robër, të poshtuar e të unjurë të shkelur të të shpërnder shumë prëse të e përse të tjere të kombe të Turqis. Janë më të poshtë nga grejsht, nga shqeht, nga armenët dhe nga judhejnët. Turqia e ka ngritur besën nga shqiptarët. Nuk i beson e i vështron si janë mike si trahtor, jo si shoke si vlejzër si i vështronë të qëmoti. Sot shqiptare me rushtar, e mundon, e rejtë që të mësoj një gjuhën e ti. Kërkon të mësoj në diturin e luftës të cilën a ju vetë se di, e të cilën shqiptari e ka mësuar duke thëthitur qumshtit e samës. Nuk e mëson të gjorin, po e ma hitë shpërment, e merë për tre vjetë, e mban dhe të vjetë në narmë larkë shtëpis e larkë më më dheu të ti, dhe qysh, lakuric, të urët, të sëmur, të varfër, në luft e vëtë vritet kotë. Urdronjë si ti që është tërgë, i paditur dhe i frikëq, i fut në një trap nga zdelet, i gjori shqiptar. Me gjithë këto lëfton lakuri që i urët me armë të meta, lëfton si dragua, tregon të rimërin e ti dhe nderon turqit dhe turqin. Po, a i dihet? A që përblehet për gjak që derdh? Jo, kur? ushtari i shqiptar në mos vdek në luft, vdes nga sëmundja, nga të pangrënët e nga të pamveshurit, nga ata që vej ushtri, for të pakt këthehen në shtëpit të tyre e urdhronjës kush bëhet? Gjithë një turqit. Gjymës e ushtrisë të turqisë janë shqiptarë. Pas një i qinti urdhronjësve në turqisë është shqiptarë. Shqiptarët që ishin mësuar të mos paguajnë gjë, tani janë futur nën në aq të rënda pagesa sa s'mundin të ngrenë krye. Turqit që janë zotrinjtë e tyre që 500 vjetet hu, s'u kanë mësuar shqiptarëve as punë, as mjeshtëri as dituri po i kanë mësuar të luftojnë e të rëmbenjë. Tani, për një herë duan të marë armët e u thonë, paguani. E ku të gjenjë të gjorët që të paguajnë? Skanë të hanë vetë. Ata shqiptarë që pa kohë më parë ishin të mdheshur me robat të arta e të farkuar me armë të ergjënda e të lara. Ata e të bitë tyre janë sot lakuric me një këmishë që s'ka ku të azërqeni. Vete dhe zaptia e tasidari, e ngre në i rev duke thirur, pagoni. Ku të gjej një ziu që të paguajn, atë heri të shesin kan, dhin, që të ket edhe gjerë më qëra midet e shtëpis. Shqiptari të hajdru për të paguar. O, që turpi madh, o, që madhe e keqe, mos e durov shë Kështu është sot gjithë të skëria dhe shumë vëndet të gegëris. Ca vëndet të gegëris që kanë bajtur armët e kanë qëndruar në malet të tyre të rep, nuk janë shkelur kaxë. Nuk apën ushtare s'paguajnë pagesa, po dhe këta rojnë si të egrë pa në një qeveri, duke vrarë për ditë në mes tyre. Edhe këta po i ha varfëria se s'kando një fitim, dhe vëndet e tyre janë të rjepur e të varfër. Me gjithë këto dhe i qeveri e Turku ditë më ditë po i rethonë më safri. Rahën të marinarmët, që ti bëjnë dhe ata robër të poshtëre të dopte të nëzjerin dhe lëkurën. Shqipëria sot urdhërohet e qeveriset prej turqisht të e prej njërës të poshtër të panderqim, të cilët i blenë vendet në Konstantinopoj me të hola, e vind të rjepin Shqipërinë e Shqiptarët, për të nëzira të të hola që kanë dhënë dhe ashtë të tjera që të vjedhin për vetë hetë të tyre. Shqipëria sa do që është e varfër dhe e paditur, ka njërës të zotë për të qeverisur ka që kohë ndere me të drejtë, po këtyre Shqiptarve le që suepet punë Shqipëri, po as i lën të shkelin në memëdhe të tyre të, të dashur. Uapën nga një copë buk për të zëngoje në imbajnë si sklef në për më të lartë të qipat anadolit e tarabistanit. arabistanit. Vecë në intrathëtor ku të gjendet, a ju është për ndërë. Kombëri e shqiptarve Për njëri në këtë jetë, s'ka gjë me e vlejtur e me e dashur se kombëria. Gjdo njëri, si kundrë do tane të amën dhe vendin të kalindur e është shritur, ashtu do dhe kombin e ti. A ju që zdo kombin e më mëdhen e ti, është traftore i lik. I tili s'mund të quet njeri. Shqiptarët, më te prëse zdo komb, e duan e nderojnë kombin e më mëdhen e tyre. Shqiptari vërtet vritet për kombërit kombëritët ti, dhe s'mundet kur të durojnë dhe dëgjojnë njeri ti shanjë shqiptarin. Në anërat tona të lindjes, njerëzit vën kurdo besën për para kombëris. Një grek për pasyrë, Me të ndëruar besën, lë dhe kombërin, dhe në u bëft katolik thot jam frënk, në u bëft musliman thot jam turk, vetëm shqiptari e lë besën në rralë të dytë dhe vë kombërin e ti për para. Shqiptari, musliman qoft, orthodox qoft, katolik qoft është gjithë një shqiptar. Besa nuk s'jel kur ndarje qarje në mes të tyre. Prandaj dhe grindat që njaj në mes të besëve të përherë dhe në atë e të ndritur, ato grinda zdihe në Shqipëri dhe s'kan gjarkur në mes të Shqiptarve. Po me gjithë dashuri që kanë Shqiptarët për këmbrit e tyre, të e me gjithë të nderë që i bëjnë, s'kan bërë gjisendi për të mbajtur e për të ruajtur atë. Me se mbahet këmbëri e një kombi, më parë me gjuhë të ti. Si kundra tham dhe më mësipër, gjuha është me pare me ma dhe shënjë një këmbërije. Gjuha me se mbahet, me shkronja. Një gjuhë pa shkruar s'mund të qëndrojnë shumëko e pa prishur, duke përzier me gjufrat të tjera prishet, do të thoni. Qysh, gjuha jom pa qënë e shkruar, ka qëndruar ka qëmi vjetë, pse mos duroj dhe pas këtaja ashtu? Po, ka qëndruar ka qëmi vjetë, se atëherë shqiptarët rroni në malet e tyre më vete, pa përzier me të tjerë kombe dhe se kombet që i rethonin ishin dhe ata të paditur. Atëher ish puna me kordë dhe shqiptari në kordët ishmi i fort nga të tërë. Me gjithë këta, shohëm që Macedonasit, sa do që ishin ashtë të fort sa muar gjithë botën, me të mos pasur gjuhën e tyre të shkruar, po sa që përzjen me kombet të tjerë më të ndrituar sa ata, e humë kombërin e tyre dhe u shuan fare. Aqësa shumë botë i kanë marë për grekër. Vetëm shqiptarët e Shqipërisë e kanë ruajtur kombërinë e tyre duke mos përzier me të huaj e duke rojtur të ndarë nga gjithë bota e si të egër. Po ne kanë ruajtur gjermësot kombërinë e gjuhun e tyre me e pa shkruar, a do të mundin me këtë mënyrë të ruajnë dhe pas këtaj, ndonë në Shqipëri, ndonë Italije në Greqi? Jo, jo, kur? Bota ndryshua, njerëzit u zgjuan, kombet u ndrituan si cili do përpiche të vej më parë se të tjerët, si cili do vështon që shtështohet e të mbadohet dhe kujdeset të përpia ta që janë më të vejgjile më të dobot. Sot, gjdo kompë për të ruaj tërë kompërin e gjuhun e ti, ka nevoj të hap një syt, të ketë mendjen e të mbledhur, të shpirë gjuhun e ti për paraj të kujdeset shumë që mos të hanë e të atësoptojnë kompët fqinjë. Në kombërit s'ka miqësi, si s'ka lodrët, si do vështon të fitojnë vete të hajë shok, Kombet janë si pishqit që hanë njëri tjatrin. Mirë kush është i dobët. Reziket e Shqipëris Shqipëria gjerë pak kohë më parë ka qënë e rrethuar me dhëndet të tërqis dhe kufit fit e kësa e mbretërije ishim fort larkë Shqipëris. Shqiptarët vinim bashk me tërqit për të ruaj tërku fit e larkë të të mbretëris, po më më e tyre e shihnin jashtë ashtë zdo reziku e dinin që në një armiks mund të t'i qasë Shqipëris. Por sot nuk është ashtu. Sot Shqipëria e ka mbetur në një chip të largët e të veçantë të Turqisë, është rrethuar me kufin miq. Malizi, Serbia, Greqia e Bullgaria e kanë pshjellë përqakuar Shqipërinë dhe Austria i ka ardhur mi krye. Me Turqinë lidh një rrip i holh dheu në mes të Bullgarisë dhe të detit e gje. që këtë rrip bullgarët mundin me të parë ta marrin etunjën mban të detit dhe ta presin e ta të shkupu Shqipërin nga Turqia, e cilas kas në një fushin e det që t'indihën dhe në Shqipëris. Prandaj në një luft në të cilë të marin anë dhe bulgarët, Shqiptarët duhet të jenë të zotë të ruajnë vete më vetë vendin e tyre e të mozvaren me Turqin, e cila sështë e zonja për vetën e saj. Po veç tyre rezikeve që do të duke në kohë të luftës, Shqipëria ka rezike më të mëdhenje më të thellë, të cilët po i nxjerrin rënjet në kohë të paqit, pa gjakë e pa arm. Kjo është luftë e pëndës dhe e shkollës, e luftë e kombëris. Kombet që e ka rrethuar Shqipërinë duan ta coptojnë e ta ndajnë në mes të tyre. Greqt, shqehët e të tjerë kombe fqinj, zduan të njohin qënjën e kompëris shqiptare. Si cili do përdor besën e tije, do të heqë manë të tija ta shqiptarë që i kanë një besë me të. Mi pari, Turku, Do të heqë shqiptarët muslimanët i ndaj nga vlezrit e tyre, shqiptarët e krishtenë, duke futur në mes të tyre e fantazismën e grindenë. Për të ndarë të krishtenët për jetën nga muslimanët, e për të hapur në mes të tyre një trap të thellë, qeveri e Turkut, shqiptarët e krishtenë si njehë për shqiptarë, por i qua në rumë, do me thënë greqë, bulgarë, sërbër, latinë edhe emrin shqiptar se njehes do të dëgjojnë. Të verbrit turq. Nuk kuptojnë do të esu apret mëndja që më këtu udhë shërben qëllimet e armikëve të tyre, e nëzirin themelet e rënjit e tyre. Greqt, të cilët dlirin e tyre dhe mbretërin që kanë sote, kanë fituar me gjak të shqiptarve, të boçarit, të gjavellës, të mjaulit e të tjerve trimave shqiptar. Ata grekër që dhe sot ruajnë robat, fustanet, kalset, opingat, valet e këngët të shqiptarve, ata janë më të kesh të armikve të Shqipëris. Gjithbota e din idejnë e madhe të greqivet, duk me qërë në kohë të perikliut, atëherë që ishin më të mëdhenjë më të ndrituar se kurdo, kishin më pak vënd se të shkanë sot, dhe që ska në një të drejtë të duan më tepër, ta kërkojnë të, të epen sa vënde kishmar Aleksandri Madh, atë njallin bretërin e Bizantit, pa menduar që Aleksandri Aleksandrish Macedonas dhe Bizantin të Romanas kombe që të dy armisht të Grekvet e të cilët e kanë humbur Greqin. Pas kësa i desë madhe, Grekrit kanë dashur të pushtojnë e të futin nën Greqit gjithë sinisin e Balkanit, edhe Rumanin, edhe Bulgarin. Po si humbë për jetë këta vënde me gjithë të thirurat e të të qirat e tyre, tani e kanë ngushtuar shpresën e tyre në Shqipëri dhe në Macedoni. Pas zakonit të përgjithshmë, duke o pshetur në besë, duan të heqin ma në të tyre shqiptarët orthodoks, e t'indajnë nga vlezërt e tyre mislimane katolik. Për piqen të bëjnë këta të harojnë gjuhën e tyre të bukur e të mësojnë të flasin e të shkruajnë e të ligjrojnë greqisht, e me këtë ullë të bëhen grekër. Mendohen se, po të bëhen të kryshterët grekër, Mjusliman Evropa si ka për t'i vënë vatrë dhe po të vinë koha, a i vëndë, do me thënë gjithë Shqipëri e Jugës e gjithë Toskëria, do t'i epet Greqis. Vrandaj Grekrit më njanë nga Athina me shkolla, me mësonjës, me livra, me shëronjës e me shumë gjërrat të tjera dhe me të holat të tepra të paguara prapre Shqiptarës të të shmendur e traftor Grekoman, dhe më njanë tjetër nga Konstantinopoja, me anë të patrikëris, të despotve, të priftret e të kishës, duke përdoru raforismonet të të buart nga kisha, si kur të ishte dhe krishti grek, dhe si kur për të qëni krishten orthodox, duhet pandryshim të jetë gjithkush greka grekoman. Nga të dy këto anë, themi, grekërit po përpichen që të kthejnë ditë më ditë shqiptarët orthodox, e ti bëjnë grekër. E shqiptarët orthodox, nga padia e nga ersira në të cilët gjenden, gënjehen të shpejt. U duket sikur vërtet mund të jenë të krishterë pa qenë grekër. Pa se vetëm greqishtja është gjuhë e ortodoksisë dhe që me të lëng të gjuhë, të cilën e dinë fort pak dhe se mësojnë dot, megjithë që çajin kokën, me qenë që është aq e rëndë dhe aq e humbur dhe e harruar, sa dhe nga ata grekrit vet, fort të pak njerëz mundin ta mësojnë. Këta shqiptarë tradhëtor, pa ditur quhen grekoman. Lëvdat i qoftë përëndisë, që kur ka zënë të shkruhet Shqipja, grekomanat kanë zënë të paksohe në ditë më ditë, të marën vesh dhe lëpërite grekërve të të hiqen nga ta duke zënë me të dy duartë kombërin e gjuhën e tyre. Këta s'kanë frikas nga mësonjës i grekut, as nga dhe spot i fanarit, po grekërit kanë një shok të fort me të cilën janë zënë shëndosh dorë për dore për të humë për kombërin e gjuhën e Shqiptarvet. A i është turku, i cili i ndi greqis e patrikërisë së fenerit në këtë punë me sa i vjen nga dora. Për të bërë punën e grekut, qeveria e nuk le të hape ndo një shkollë, të shkelet në një livra të bëhe në një mësime në një mbrodhëri në gjutë Shqipë, duke ndihu shkollave të greqisht me të farë mënyre e duke mbajtur shqiptarët e krishtenë në nëzjith të priftërisë së fenerit. Pas tyrqet e grekërvet, Shqipëria ka armikër bulgarët e serbët, të cilët duan të bëjnë më për anë të lindjes e të veriu të Shqipëris, ato që bëjnë grekrit në anë të jugës. Edhe në prato anë, shumë shqiptar orthodox, aqë të paditur e të pakuptuar sa të tjerët, tregojnë një dëshirë për gjuhën e shqehet e duan të harojnë gjuhën e bukur që kanë folur prindrit e tyre që kaqmi vjetet hu që madhë turpe që madhe poshtëri e ujnëtëri e fliqur. Po dhe këtyre shqehe undihin turqit të cilët atyre u lënduar të shpenguar të bëjnë që të duan, e neve na i lidhin skrupull. Atyre u apën ferman të hapin shkolla e mitropolitërë rranë ndërvejnë dhe tanë, e neve sa lëndë kemi as një shkollë të vogël. Pa me nduar njëherë se grekrit e shqeht janë mishte turqisa por shqiptarët dhe cilët kanë derdhur dhe derdhin dhe sot gjak për të. Kështu, tyrqit dhe mendim të këtyre grekre të shqekht, janë nërmik të shqipërisët të shqiptarvet, dhe përpichen me sa o vjen nga dora, ta umbasin kombërin e gjuhu në këti kombi, të cilit dhe emnin duan të janë fare. Greqia, Bulgaria e Serbia përpichen ta umbasin e ta ngren kombërin shqiptare dhe gjuhu në shqip, cila do nga e cope shqipëris që i karën më pjesë të saj, dhe që e vështron që tani të sajnë, duke këthyër të kryshtenet në kombrit të tyre. Dhe Turqia më njanë undih këtyre në këto punë. E më njanë tjatërë kërkon të heqë shqiptarët muslimanet i ndaj nga vlezrit e tyre. Jo për të mirë të saj, por për të hequr dhe ata dhe për të vithisur bashk në trap të thellë të humbjes të ekpo bjenë, për të mos dalë kur. Këta janë reziket e shqipëriset të shqiptarëvet. Shqiptarët duhet të ruhen shumë nga djallëzit turqvet, të grekret e të shqehet, e turin kundrejq këtyre me të drejtët e tyre. Mishte e shqiptarve, sa do që shqiptarët janë e me armikë edhe turqit dhe greqët që ka nevoj të madhe të jenë miqe të bashkuar me shqiptarët, ta të dy kombet të qmëndur punojnë më shumë nga të gjithë për të humbur kombin shqiptarë. Me gjithë këtë smund dhe zduhet të themi që gjithë bota janë armikë të shqiptarve. Jo, kemi dhe miqë. Janë dhe shumë që na duan dhe mund të nëndihë në po të duan vetë. Gjithë kombet e Evropës, francezët, italianët, alemanët, ingjilzit e të tjerë, gjithë e duan e nderojnë kombin tënë. Gjithë që ditën me trimërit të shqiptarvet, me besë të tyre e me të tjera ka të mira që i njohi në kombi tënë. Gjithë shkrojnë si Evropës kanë shkruar kur do mirë për na, na din e burat të besës, na njohin si më të vjetrin komb të Evropës e më të fistëshmin. Gjuhën të në zunë të amësojnë duke dhe nësa një rëndësi të madhe në të letri të përgjithshme. Franca, që së vjetri do të tregoj një dashurit të të për shqiptarët dhe më tepër për katolikët e për mirditasit. Italia ka 300.000 shqiptarë në vendit të saj, të cilët janë përpjekur më shumë se italianët vetë për bashkimit i Italisë dhe për të bërë zemrën këtyre do të mirë në Shqipërisë, të cilën e ka dhe fshinjes do të ashoqë që të atësoptojnë greqë të shqehtët. Austria nuk mund të dojë shqehtë e sërbise të Bulgaris të fuda në gjerë në mens të Shqipëris, e të hapen e të rriten aqteprë. Një këmptrim si Shqiptare do të ketë mikë ndihmës në sinisi të Balkanit kundër shqehtët, që janë të shumë, si kundrë që mban dhe Rumanët. Edhe Rusia që është vetë shqahë dhe mburojnë se gjithë shq edhe ajo nuk e kurcen fjalën e mirë e ndihmën për shqiptarët, sikundër se ka kurcyer kurrë dhe për grekrit me gjithë që këta se duan dhe janë armik të Shqipërisë. Kështu u gjithë mbretëritë e mëdhana duan e në nderojnë, dhe e miqti kemi të shumë, po në një nga këta nuk na është aq mik sa të marr punën të në dorë e të përvishet për këtë punë vetiu. Veç kësaj, duk me na partë ndarë më tribese më të shumët musliman, nuk ku apret që të mujmë na të bëjmë një kom të njëjtë e të bashkuar, i cilit jeti zotit të qeveriset në vete. Po kur në shohë në pun, atë herë s'ka dushim që do të na ndih në ndihë në të gjithë në të drejtë të tënë. Nga kombet fshinjë vetëm një mikë kemi, i cili kupton të mirë në tje di që pa nas mund të mbahet. Kë kombë është kombi vlehet që rojnë në Shqipëri dhe Afrë Shqipëris. Nga këta, ca janë vlehë Shqiptarë, që flasin vllahisht dhe shqip, dhe ca vllëh greq që flasin vllahisht dhe greqisht. Grekërit kanë bërë dhe po bëjnë gjithë për këta vllëh ato që kanë bërë e që po bëjnë për na shqiptarët. Domethën, përpiqen ti bëjnë greq me shkollat e me kishët e tyre. Vlejtë të gjertani ishin gënyër dhe ata si shqiptarët orthodoks e donin të quhen e të harrojnë gjuhën e tyre duke mësuar greqisht. Po më në fund, e muar vesh dhe këta se sa e vjetur është gjua e kombëria për shdo njëri, dhe zunë të mësojnë gjuhën e tyre e të hapin shkolla më vete. Në këtë punë, vlahtë së mund të kenë të atë e se mik të vëndit përveç shqiptarve, duke e prishur me greqi të cilët së nginjen të e të hana të vlehë që duan gjuhën e tyre, si dhe shqiptarët, kishin nevoj të bashkohen me shqiptarët, me ata që janë shqiptarë të vërtete duan gjuhën e kombërin e tyre. Edhe Rumania, që është më me këtyre vlehe e dere tetë të tyre, ta themi për shambull e di mirë që vlehe të Shqipërisë të Macedonisë, s'mundin të rojnë e të në gjuhën e kombërin e tyre, kundrë djallëzive të grekvet, përveç duke pështetur në miqësit të Shqiptarve e duke u bashkuar me ta. Pandaj, Rumania është reguar më te përse gjithmike për shqipërinë, e ka dashur dhe të ndarët e Shqiptarve nga grekrit, edhe në Rumani është bërë e para shëqëri. A është hapur e para shtyptore janë shkelur të parat livra Shqip. Këtë të mirë, Shqipëria nuk du t'ja haroj një Rumanis, dhe do t'ja të shpërblejnë duke dashur e duke mbajtur mirë vlehte Shqipëris. Po një riu, po t'jeti like i dobet, gjithi hipin sipër, jo vetë man po dhe miqt. Për të mbajtur në ti, duhet të tregojt i zoti kundran miqvet edhe kundr miqvet. Kështu dhe na, sa doj që vlaht na duan dhe ka nevoj për miqësi tënë, me gjithë këtë, duan të jenë më të lartë e më të ndjerë se na, duk me qenë aqë më të pak dhe të ardhur të huaj në Shqipëri. Janë ca vlehë që duan të tregojnë në Evropë që vlehët janë mëndja e shqiptarët trupi, që shqiptarët duhet të luftojnë e të vriten, e vlehët të qeverisin e të gjykojnë. Këta nuk ndruen të thonë që shqiptarët s'ka nevoj për shkronja e për shkolla, se kanë shkronja dhe shkollat e vlehet. Këtë dorë hapurin na i bëjnë dhe grekrit e turqit. Të gjithë dua na duan aq sa të na hapën gjuhën e shkronjat e tyre. Dhe të gjithë na presin në shkolla të tyre me krah hapur. Pandaj dhe vlehët nuk duhet u besojmë aq tërë me gjithë që duam të besojmë që ky mendim s'është i të gjithë vlehet, as i më të urtëve. Si do që të jetë puna, na duhet të mendojmë mirë punën tënë, të përpiqemi vetë për punë të vetë e se në këtë jetë, cili do përpiqet për vete. Armiku do të të marë lëkurën dhe miku robën. Të shkruarit e gjusë shqip. Thamë dhe më sipërë që më e pare shënjave të një kombi dhe ajo që e bënd të nëmërohet një këmbë më vete, është gjuha. Një gjuhë që shkruet e skëndohet nuk ziret gjuhë, si Provençalet në Francë, Katalonasit në Spanjë, Galet në ingjiltere të tjerë ka që kombe që flasin nga një gjuhë më vete, po nuk shkruajnë gjuhën e tyre. Dhe bota e një e për francez, spanyol, ingjils, e të tjerë pas gjuhës që shkruajnë në këndojnë. Pra nda i pari punve që duhet të ketë kujdes një kompë, që do të ruaj në e ti, është të shkruar të gjuhës të ti. Dhe pandaj ata duan të ahumbasin e tarofitin arofitin atë kompë, dhe në kam pindalojnë nga të shkruar të gjuhën e tyre. Kemi thënë qysh shqiptarët si anë kujdesur që krejtë për të shkruar gjuhën e tyre, qysh gjuha Shqip ka mbetur e pa shkruar gjërë në kohë të tënë, dhe qysh është ruaj të gjuhajon nga të rojturit e prindve tanë veçan e pa përzirë me të tjera kombe. Po sështë vetëm kombi ynë që s'ka pasur shkruar gjuhën e ti. Edhe shumë kombe të të Evropës e ETAZ kanë zënë të shkruajnë gjuhën e tyre në këtë shekull të pastajm. Në është ruajtur Shqipja ka që mi vjetë pa shkronja, pas këta i smun të ruhe dhe shumë koh, kohë. Me qënë që kohët të ndëruan, në një kom s'mund të rohë një ndarë dhe veçanë. Fëqinjë të zgjuan e po venë barë dhe po përpichen të narofit E para punë e këtyre është të nabëjnë të arëm gjuhën tënë, të mësojmë të tyrenë jo vetëm shqiptarët e Greqisë e të Italisë, po dhe shumë nga të Shqipërisë zunë të mos flasin e të mos zinë Shqipë, të këpërindrit e tyre e zdinin të jatër gjuhë. Po të lihesh kështu e pashkruar Shqipja, që është të ruajtu që kashmi vjetet të hu, të të humbiste të harohesh në pak kohë. Duke park të rezik të mathë, të keqet të të meruar, të shqiptar me zemër plot dashurie për kombërit të tyre, nëzuar në shesh dëshirën që ka pasur të pshehu në cdo zemër cdo shqiptar indrituar për të shkruar të gjuhës së bukrës san. Janë njëzet vjetë, në kohët e lidhje së prizrenit, u bën shkronjat shqip të plota e të mbaruara. me të pasur cdo shkronjë vetëm një zë dhe për cdo zë një shkronjë më vete. Me të parë shqiptarët gjuhën e bukur të tyre të shkruar aqmir, i zunë shkronjat me të dy duartë, dhe shëqërira unë grehnë në Rumanije e Egypt, pas asaj të Konstantinopojes, e cila as mundi të qëndron të shumë kohë në në të turqvet. Një shkollu hapë në korqë, e përse pari herë, zuri të mësohë i gjua jon. Shkollat nuk ushtuan e të vinin barë si duhesh, po shkronjat Shqipu për hapë në në përgjith anë të Shqipërisë dhe bura e gra, Dje me vasha gjithë mësua në pak kohë të shkruajnë në të këndojnë gjuhën Shqip. Më njëzet vetë, shkronjat Shqip lëshuan aqë rëjnë të shëndosha e zunë aqë themele të fort, sa s'mund të të shkullet e të rëzonet kur. Ky dru që par, u vu njëzet vjetë më parë, u lëluzua dhe dhapem fort të ëmblaj të bukura. Mbrodhëri e shkronjave Shqip është vdekje për armik të këmbëris sanë. Më parë gjithë thoshin që kjo punë zbahet. Shqipja s'është një gjuhë që të mund një të shkruhet. Është një gjuhë e ligë e prishur, s'mund të ketë shkronjtore. Në një dituri s'mund të shkruhet e të mësohet në këtë gjuhë e ka e ka të tjera fjalë të kota, për të bërë na të presim shpresën e të mos përpichemi për të shkruar gjuhën tanë. Por, kur pan që Shqipja o shkrua ka fort mirë, u këndua ka shumë bukur, U bë ka saj dhe që ka më e mirë e më e mbaruar se gjithë gjutë dheut, u mësua kanë me të gjithë diturit. Kur e kuptuan që sa të mësojnë greku gjuhën e omirit, të evripidit, të platonit e të tjera gjuhur të humbur, sa të këndoj turku gjuhën e gjire të gjatë të arabëve të të persanve, pa munduar të mësoj, sa të meren këta me këto gjuhë, shqiptari e ka mësuar gjuhën e ti, ta shkrua një ta këndoj, drejt në ca dit dhe kam suar dhe shumësime të nevojshme. Kur pang të të mira në gjutë Shqipe më rëdhësine madhe të shkronjave tona, e kuptuan që Shqipëria do të dalë nga thonjt, dhe u bashkuan gjithë për të ndalur të shkruarët e gjuhës Shqipe. Turq, Grekër, shqehe të tjerë, sa do që janë armik në mes të tyre, dhe andorën njëri jatrit kundrë neve. Por të lartë e plasë e yulli patrikëri e fenerit, qeveria Athinës u bashkua në këtë punë. Turku ndaloj të hapurit shkolla Shqip. Zuri livrat në telon. Nuk la të shkelësh as një cop kartë në gjuhë tënë dhe i vështroj me sy armiku duke i quaj të Pa zakonit të ti, gjitha ta që donin të shkruajnë e të këndojnë në këtë gjuhë. Greku u thiri e qoj që nga Athina kundrë të shkruarit të gjuhë sanë ngreu një mini intrik këra kundër shqiptarve që duan gjuhën e tyre. I vrau të shumë tët të me dorë të turkut. Patriku edhe spotët hodha forisma si hy i rufen që moti. Gjithë të ndalime bënd të mos shtohen e të mos përhapen shkollat shqip në Shqipëri, e të mos dalen libra editare në gjuhët tënë. Por nuk ndaluan do të shqiptarët nga të mësuarit shkronjat shqip. Shqiptari ishtë mësuar të nëzër shkronja dhe pashkollë në shesh dhe pa livra e të shkruara me dorë. Shqipja sot nuk është një gjuhë e pa shkruar si që e 20 vjetë më parë. Sot është një gjuhë që shkruet e këndohet dhe nga më të bukurat. Ndo një gjuhë së këndohet aq lehte aq mirë sa Shqipja. Kjo i hidhëroj e i helmoj farë armikt tanë se duk më parë që ka lëshuara që rëjnë të gjata e të forta të shkruarit e të gjuve Shqipe, nuk mundin më sot të thonë që është Shqipja nuk mund të shkruhet. Se ja të ku shkrua. Varfëri e Shqiptarve të e pakryesi e Shqipëris. Shqiptaria, gjërca kohë më parë ka qënë mjaft e pasur e e begat. Shqiptarët ronin me rogat e ushtrise me rëmbimet e luftës, si dhe me disa mjeshtëri që kishin. Mvishnin e mbathnin robën e platshkën e tyre që bëhesh në vëndë. Pagesat e qeverisë ishin fort të pakta e të lehta. Nga të holla që sillnin si jashtëmi në Shqipëri, fort të paka delnin jashtë, të shumtat mbeteshin në vendit. Kjo sillte një begati të përgjithshme. Sot s'është puna kështu. Shqiptarët më nuk vejnë ushtar me rog, po futen në një zgjedhë ushtrie. Nuk kthehen nga lufta të mdhëshur në are të farkuara me armë të lara, por lakuriq, të smure të këputur. Në një gjësë bëhet do të në vëndit se punëtorët vëndës se si dalin do të kundrë fabrikave të Evropës. Edhe ato dy parash u bje në dorë shqiptarvet, rjedhin nga duart e tyre e rungullise Evropë. Pagesat e qeveris janë të shumëta e të rënda sa me zi i paguajnë. Fitimet e vjetra ungrin, të tjerë të rinjë serdhë në vend të atyre. Për urdra paguajnë veçanë, u dhe s'ka. Lumejnë të mbytin fushat. Ethet që të shpike nga këto baltra, bëjnë botën të jenë gjithë një të sëmure të dobet, të mos punojnë do të të vdesin nga sëmundja e nga uria. Kështu pra një varfëri e madhe dhe e keqe e kam buluar gjithë Shqipërin. Qeveri e Turqet në Shqipëri është vetëm për të mbledhur pagesat e ushtarve. E ti, djal Shqiptar që shkele më të një zetën vit, të veç në antë dheut, të mbyllesh në një kshla lakuri që urët. E ati Shqiptari varfër, të paguan e 5 grosh për një dhi, nga e cila asë nëzirë do të asë gjymësën e këtyre pareve në motë. Kjo është punë e qeverindarit turk, po qeveris ka, Pa dalmir zaptijeja nga kolumbe pshatarit të cilët i mori djalin e gjën, i hynë kusarit a vje dhe armiku të avras, dhe a ju qeveridar, që që i zotit arjep, rjep, sështë i zotit nga të nga kusarit a të mburojnë nga armiku i gjori shqiptarë është i shtërnguar të rrit dit të natë me armë në dorë që të mund një të rrujnë gjën e shpirtin e ti. Po në i lënë që në dhe armë, se shumë herë armët ja merë. E lë duar lidhu për paras hajdutve dhe armikve, nga të cilët nuk është i zotit arruajnë. Pale që shumë herë që i bashkohet me hajdutnë për të rjepur shqiptarët e ndertëshur. A mund të quet qeveri një qeveri e tilë? Nuk. Kur? Shqipëria e gjendet në një pa të keqe. Ska në një qeveri. Shqiptarët hajen e vrite në mes tyre për ditë, Gjaku i shqiptarit derdhet kote pa punë. A ju gjak i vjetur që do të mos derdhesh as një pik përveç për ruajtjet e përshpëtim të shqipëris. Varfëria, pa padituria, pa dituria, grinden, ndarjen, mos dashurin. Shqiptarët të varfër, të pa të ndarë, armik njëri me jatrin, po vritej në mes tyre. Po derdhin gjak në tyre kote sa po dhejnë po humbasin, kanë rënë më një gjumë të thele të rëndë. Fqinjit e tyre dit më dit po zgjuhen, po ndritohen, po shtohen e po hedhin gjurma të më dha brenda në Shqipëri, të cilën janë gati të atësoptojnë fare. Kështu është sot Shqipëria. Gjdo të bëhet Shqipëria, a mund të qëndroj Shqipëria si është, Shqipëria është një copë e Turqisë së Evropës. I qëndrimi i saj si është sot është lidhur me rojtjet e Turqisë në Evropë. Turqia do të rojë një dhe shumë kohë në Evropë? e pyetje e një risi përgjigjet do ta përgjigjë kësaj është jo. Turqia rojti shumë në Evropë. Pas kuvendit të Berlinit 10 vjet besohu shtoronte. Shkuan 20. Do të thënë rojti shumë. Kjo mbretëris ka bërë dhe zbën gjë fare që të zgjat një rojtjen e saj. Si një sëmur që zbën që i thonë shërojnë si të i vëkrus më në trupit të ti, ashtu dhe kjo mbretëri për bën gjithë, gjithë duhet për të shkurtuar ditët e saj. Nuk e di me dhe sa kohë mund të rojnë në azi dhe është jashtë që limit të flasin për ata, po në Evropë jetën e ka fort të shkurtër. Shqipëri s'ka bërë themel, as ka lëshua rënjë më vete. Rojnë bi themel të gremizur të tërqis të e me rojnë të të saj. Me të rënë të kësaj stihije të madhe do të bjerë dhe Shqipëria e do të shtypet në ngërmadha të rënda të asaj. Kombet e tjerë të, të turqiset e Evropës kanë zëne për bëjnë gati që kurthi që të mundin të qëndrojnë më vetet të tyre e të mos shtypet në ngërmadha të Turqisë. Kta kombe i njajnë me ato barra që ushqenë e shëndoshe në ndëbor të dimrit dhe kur hiqet kjo barre ftohte e rënd nga faqe e dheut, ato zëne lullëzojnë e zbukurojnë e qastë o shqiptarët që ka që qënë vjetet hu janë varur me Turqit, sa do që e shohën që kjo stihi e madhe që i thonë Turqi, është e shembur e ditë më ditë po i bjen strehët, prap se që ndorë nga të pësheturit në të. Kjo dëbore e ka që shvjet, që ka u në në kombe të tjerë, Shqipërisi ka djegu rënjët me të ftohtit e saj. Shqipëria ka ngrire është tharë në këtë dimër të gjatë të tiranisë zezë, me gjithse së shkelur a i vëndet e tjerë. Pune e Macedonin su vubër mbi cokë të gjelëbër të diplomatisë, a kështu o ashtu do të amarë një fundë. Rumelia nuk do të mbesi është, turqve do të pritën pak thonjët e do të mos rjepin më kombe të këtyre vendeve. Thirjet e kombeve do të dëgjohen, të drejtat e tyre do të uepen. A të herë shqiptarët, a të anëzjerin zënë, a do të kërkojnë edhe ata të drejtat e tyre, Apo do të përpiqen gjerë në orë të fundit për të mbajtur tiraninë e turqëve mbi krye të tyre të tjerëve të kombëve. Ktu është puna. Sa afrohet kohë të ngriturit të tiranisë së zezë të turqit, aq çelet shpresë shpëtimit të kombëve që rënkojnë në të. Pam më sipër që shqiptarët me kohë kanë qenë shokët e turqëve dhe robrit të tyre, po sot ata heqin më të madhen tiranin. Ata janë shkelur e shtypur më keq se të gjithë. Kur është kështu, pse gjithë kombet përpichen të ahedhin së si përmi këtë hjetë të rënd, shqiptare duan të ambajnë. Apo nuk shohon që po i vën krahët një muri që po gremiset e do t'i shtypë duke rënd bita. Shqiptarët janë si një njeri që ka rënd në det, e ditë të bëjnë notë mirë. Po duan duke shpëtuar, të shpëtojnë dhe e turqit, të cilët ka rënd dhe ata në det dhe zdi notë. Po këtat malkuar nuk lejnë ata që dinot t'i zërë nga duhet e t'i nzjeri ashtuit po i zënë të dy këmbët, a një këmbë e një dorë, dhe se lën të bëjnë notë. Kështu dhe vetë kombi tyre mbytet, edhe kombin shqiptar po e heq me vete mund në fund të detit e po e mbyt. Shqiptari që po shek të rezik me sy, pse e lë vete në duar të këti të liguet pa mëndi që s'mund të shpëtojnë veten dhe as lë të shpëtojnë, po kërkon të ambyt një me tradhëti dhe ata që duan të shpëtojnë. Gjduhet të bëjnë një njëri që bje në një rezik të tilë t'jap një shkerm të shëndoshti traftori që kërkon të ambyt. Ta dërgojnë në fund të deti dhe të shptoj veten e ti. Kjo është u dhe shptimit, jo t'jater. Turqia as mund të rojnë pas këtaj. As di, as do të rojnë dhe as duhet të rojnë. Shqiptarët, po që duan të mos dajnë nga Turqia, duhet të humbasin bashk me të. Kjo është një njeri i vdekur. Sa do ta duan të vdekurin, duhet ta dhëm në vetë të duam të mos ndajem i sojë është er, si të duam të hymë në varë bashkë me të. A du qelbet? U qelbë, se mbajmë dhëtë më se kundër më mbotën. Pa themi prapë që Shqipëria, si ka rojtë u gjermësot, pas këta i sronë as pak. Le që Turqia është e vdekur dhe s'mund të rojnë me të, po dhe si kur të njallësh kjo mbretërije të ronte dhe cako, Shqipëria prapë dhëtë mos mund të ronte, se gjallje Turqis është vdekje Shqipërisë. Pa mësi për që është Turqit u lidhin duart e këmë shqiptarve dhe imbajnë t'i hanet i përçajnë të, të tjërët, greqët, shqeqët. Shqipëria gjermësot e ka mbajtur kombërin dhe gjuhën e saj, po, pas këtaj se mbandot, po zbëri dhe jo shkolla e të dhe imbarë në diturit. Po, qeveri e Turkut, shqiptarë se lë të hap një shkolla e të shpjerë për para gjuhën e ti. Kur të tjërët, armiste saj dhe të Shqipëris, i lë të dlire të të shpenguar të bëjnë që të duan. Kështu të jetë që të rojnë Turqia dhe ca vjetë, do të mos mbetet më Shqipëri, por ky vend do të jetë sëptuar për jetë në mes të greqet e të shqehet. A janë të zotë Shqiptarët të mbajnë e të ruajnë veten? Dy gjërëra duhe në këtë jetë, e drejta dhe fuqia. E drejta pa fuqisi dhe fuqia pa të drejtë është si një krahi vetëm në një zokë së flëturon do të me një kra. Me të rralë bën pun fuqia pa të drejtë, dhe e drejta pa fuqia fort rralë dë gjohet. Peshku i mathë me ha gjithë një të voglin. Tani, shqiptarët që e kanë të drejtën me vete, aty s'ka dyshim. Qyshtë mos ketë shqiptarit të drejtë të shkrua një të këndojnë gjuhën e ti, kur gjithë kombet, edhe më të lishtë e më të doptit, e kanë të të drejtë dhe njëri sindalonë përse shqiptarët jenë të mërguar nga një drejtë që e kanë të gjithë kombet e dheut. Të mos mundin të shkruajnë e të mësojnë gjuhën e tyre, po të tjerë kombet të huaj, të vine të hapin shkolla në gjuhërat të tyre e të këthinë kombërinë e gjuhën e tyre. Janë ka shtë dobet shqiptarët? Jo. Një mi herë jo. Shqiptarët janë më të forci si gjithë kombet e sinisisë të Balkanit. Pas shumicës së tyre, në janë më të forte e më të shëndorë se gjithë kombet e dheut. Sot në këtë dite, kështu si është Shqipëria, mund të nëzirë një ushtri prej 500.000 njërës. Pa 200.000 e 300.000 i dalin me njëherë. Ata që e njojnë Shqipërinë së që ditën me këto nëmra, se ka që ushtri Shqipëria ka nëzirë dhe nëzirë për herë. Edhe kjo punë është e ditur që një ushtri prej 200.000 shqiptarës është baras me një ushtri të 500.000 ushtarës të huaj trimërin e shqiptarve edhe armikët e tyre se ndryshojnë dot. Pa më mësi se sa trimërira kam bërë shqiptarët dhe i qyshu kanë zbardhur faqen të huajt që i kam pasur zotri një shok. Këta që kanë treguar reguar ka trimëri për të huajt, të cilët dhe spara u a kanë ditur. Së qënë kanë të zotë sot të mbajnë e të ruajnë vëndin, gjuhën e kombrin e tyre, qështë mos jenë të zotë për këtë të drejtë, kur kanë dhe vendin më të fortë që undih. Gjermësot ka lëftuar gjithë një vetë me fuqi, por jo kur me të drejt. Nuk ka më të shenjë të ruar të drejt se kombëria, gjuha e më më dheut për një komp. Një trim që lëfton për platshke për rëmbim është kur do heri të rëpëruar. A i që lëfton për një të drejt të këtil është dy her trim. E drejta i ep një forcë e një fuqi që se lë kur të mundet, po e bën njërën të mund një dhjetë. E po kur janë shqiptarët ka të fort trima, Pse rinë me duar lidhur e të huajt dobut pa në një fuqisi dhe pa në një të drejt për i të e për i humbasin për jetë? rrin me duar lidhur se duar të aka lidhur e o amban turku dhe të huajt për i me fuqite, të me fuqit e mendim të kti. E po turku a i vetë është ka që fort, sa me një dorë të mbajnë duar të shqiptarve e me tjatërën të ndih një armikve të këtyre? Jo, këto e dim që së Por, shqiptarët i mban me dhelpëri e me trahti. Ta themi dhe kështu. Shqiptarët i lidhin vetë duart e tyre, se janë të paditur e të verbër. Shqipëria sot është si një dragua i fort, i rrethuar prej ca çakajsh e dhelprash, të cilët i kanë lidhur këmbët e bëjnë gati ta çajnë ta përlajnë. Ska përveçse të tundet e të lëkundet pak. Të luaj një herë dorën e këmbën dhe gjithë ata çakaja ato dhelpra do dhe të përhapen e do mos guxojnë as të kthejnë sytë ta vështrojnë një herë. Më parë, turqisti të regoj një herë dhëmbët e ti thot. Hi që ti dhe mosu su përzje, se po të shohë bukur se qysh përmi të shpërblen të mira që të kam bërë. Unë kam 500 vjetë që po të ruajnë, e ti për më më banë duart lidhur që të më qajnë të tjerë, do të me heqë që dhe mua në fund të trapit e të ke dëshirë të bjesh vetë? Që janë turqit? Një kompi e të ardhur nga shkretë të tjera të azisë dhe riut me nga një hoste në dorë. Kta me e gërësi të tyre zunë më të bukrit e vendeve të botës e më të qëtëruar. Dhe si Europ, i ropë, i gremi i zë i doshnë, e mbajnë dhe gjërë mësot në ne gërësi, në një varfëri, në një tirani që të meron gjithë botën. Nga gjitha vende që poronkojnë që nga ka që vjetet hu, edhe njëri është Shqipëri e gjorë që heqë të tirani. A heqë më shumë se gjithë vëndet e tjerë nga pakujdesja Shqiptarvetë. Turqit janë nga ta kombe që kanë shkuar mi dhe një breshëri me si një borë. Ku janë hynërit? Vandalët, mongolët, avarët, gotërit e kaqë kombe të egrë, që zunë gjymësën e faqës së dheu duke djegur, duke gremizur e duke derdur gjak. Turqit s'kishin të drejt të rojnë më te për ata shokët e tyre. Rojtje në e qëndrim gjermë tani e pat në qelepirë. Tani një s'ka në një të drejtë të rojnë e të qëndrojnë më edhe as dinë e as duan të rojnë më. Se gjërë mësot s'ka më bërë një kombëri e një qeveri si gjithbota, po duan të rojnë për jetë me e gërsi. Këta dhe të humbasin dhe duhet të humbasin që të shpëtoj njërzia syresh, po që kanë me na që duke rënë, duan të namarin dhe na me vete. Na që kemi me ta? A mos e ertë me ta? Jo, kur? Nësë jemi asë Turqia së të ardhën nga shkëtëtirat e azistë, na jemi mi vjetri kombi Evropës, kemi të drejt në dhejt e Evropës më tepërës e shdo kombë. Të të drejt të shëntuar, shqiptarët janë të zot ta ruajnë e ta kërkojnë edhe me armë në dorë. Kur për e drejta me fuqit, merë një forcë të cilës gjësi rridot kundreqë. Shqiptarët janë pra të zotë të mbajnë e të ruajnë të drejtën e tyre, do me thënë, kumbësin, gjuhën e më mëdhejnë e tyre kundrë cdo armikut. Arin vetëm të duan. Shpëtimi a humbja e Shqipëris është në dorë të Shqiptarvet. Shqipëria sot ndodhet në majtë të një ripe fort të thele të të meruar. Dë qëndruar në atë maj, së shpun që mund të bëhet, po që desh të qëndroj, do të rungullizet nga ripa e të bëhet një qinë cop. Në dash të shpëtojnë duhet të prapset nga jo maje të zër një vend të sheshme të pa frikt. Shqipëria, po që të shpëtojnë nga rezikt, që e kanë rethuar e të hy në ullë të mbrodhësis të mbarësis, bëhet një nga më të mirët e nga më të bukrit vëndet e Evropës. Sa do që vënd jo shumë i madhë, sërse Rumania, se Danimarka, se Belgjika, se Holanda, se Zvicra, nga të cilat, si cilat do është një mbretërimë vete. Ndoshet kundrejq e Evropës është një mbretëri më vete. Ndodhet kundrejq e Evropës është fqinj me Italinë e me Austrinë. Mund shumë shpejt të hy në një qytetëri të përzihet me Evropën. Ka gjithë që duhet si e pa më siprë. Shqiptarët janë fortë të zgjuar e të mëndshmë. Kanë zënje të madhe për qytetëri e për gjdo farë diturie, janë trima e ushtarë të të Më më dhe ujni dashuri nuk ronë do dhe shumë kohë kështu si është sot a do të humbas për jetë e nuk do të mbes as shqiptar as shqipëri. A do të shpëtonje të ndërtohet me një mënyrë që të mos ketë shëmbull në jetë e ti kënë zili gjithë kombet e dheut. Të shpëtuarit i të të humurit e shqipërisë është në dorë të shqiptarvet. Në dacin do të shpëtojnë, në dacin do të humbasin. Shqiptarët s'ka nevoj të ziren nga armët, të hiqen në përmale në përshpela, të vriten e të prishen si bëjnë kombet e tjerë për të fituar dlirin e tyre. Shqiptarët si janë ashtë të shkelur e të poshtuar sa të shtërngohen në të këtil mundime. Ska nevoj të bëjnë një përveç se të lidhin fjalë në mes tyre, të bashkohen gjithë sa janë, të apën e të marën besë në bururisht, të qëndrojnë në fjalë të patundur dhe të kërkojnë të drejtën e tyre nga Turqia e nga Evropa. Turqia do t'i dëgjonje do t'u apë ato që kërkojnë, me hira me pahirë, dhe Evropa do t'u ndihë si u ka ndihur dhe kombeve të tjerë dhe do të shtërngoj Turqin, tu ap edhe këtyre të drejtën e tyre. Besa e Lidhja Besa Shqiptarit është dhe ka qënë gjithmon e ditur dhe i dëgjuar në dërgjith botët. që e qepë Shqiptari se merë prapë, se prish dhe e mbanë gjërsa të ketë një rektim shpirti në këfond të ti. Besa që e ka ndëruar gjërmësot Shqiptar, ajo besë të të shpëtoj sot nga gjithë reziket. Më parë se shdo gjërë shqiptarë duhet të lidhje një bes të madhe të përgjitë në mes tyre, e të bëjnë një lidhje një bashkim që të pushtojnë të tërë Shqipërinë. Gjdo shqiptarë do të futet në këtë lidhje në këtë bes, të lënë gjachet e armikrit në mes tyre, që shbërë gjërë mësot të harrojnë. Kur shka për të marë gjak, të adhurojnë. Gjaku i shqiptarit është shumë i vlejtur, pse të derdhet kotë? Pse të vritemi njëri me jatrin, te kemi nevoj të bashkohemi e të derdhe ma gjak kundër armikëve të më mëdheot. Shqiptarët, kështu të lidhur me një bes të forte të bashkuar me një lidhje, do të jenë si një njëri i vetëm, trime i fort, i cili ka një dëshirë, një fjale, një qëlim të vetëm. Kush i del kundrejt herë Shqipërisë së shqiptarit e kush kudzon ti rrëmbenjat i shkel të drejtën e tij, si ja bëjnë sot që i gjejnë të ndaret dobët o burra një shqiptar, zihuni me të dy duart në besët, në lidhjet e në bashkim, se kjo do t'ju shpëtoj. Jo po në mos, ini të humbur. Mos vështroni besë e fe, mysliman, katolik, orthodox, gjithë shqiptarët sa janë e tek janë janë vëlezër, gjithë duhet të bashkohen në nënfjamurit të shëntuar të Shqipëris. Ajo shqiptar që le vëlezrit e ti e ndahet nga shqiptarët, për të bashkuar me armik të Shqipëris, duke hequr prej bese, a ju është tradhëtor, është armiku i kombi të imë mëdheut, të këtil Shqiptar më mirë të mos jenë se të jenë. Këta duhet të vështrohen si armik jo si Shqiptar. Lëvdati që vëdzotit, lidhja e po bëhet në Shqipëri, besa po forcohet, bashkimi po zjerohet, Nga një qipi Shqipëris, uzu lidhja dhe ditë më ditë po përhapet në për tërë Shqipërit. Në kryet kjo lidhje u dukë si, si e ndryshme, si e huaj nga qëlimi shqiptarve. Po sa vete po dhe në shesh që sështë ashtu. Që nevoj të duke të ashtu në kryet se ashtu desh në ata që e ngrejh, pa të reguar ashtu së ngrijesh do të kur se se kishim për të lënë. Po një herë e ngrejhur dhe e forcuar, do të mund një të nëzjerë qëlimin e saj në shesh e të bëja të që duhet. Mbledhje dyte, e 2 e 3 do të vërtetojnë këto fjallë tona duham të besoj me dëshpresim që kjo lidhje, kjo mbledhje, kjo besë që po bëhen sot në Shqipëri, do t'i jenë krej i shpëtimi të Shqipëris. Se gjithë Shqiptarët e muar vesh rezik në math të Shqipëris dhe e kuptuan ku është shpëtimi tyre. Bes e sot mes së njën me besërat të shkuara, është një besë për rojtja për vdekje. Lidhje Shqiptarëve nuk bën të jetë për pak kohë, Po të jetë gjithë një e kurdo gjërë sa të epen shqiptarve të ato që duan e të shpëtojnë Shqipëria nga reziku. Gjera të ditë, lidhja të qëndronjë të mbajnë vënd qeverie në Shqipëri, se qeverie të urgjvet nuk e shpëton Shqipërin, po e humbet. Pandaj lidhje shqiptarve të zërvendin e asaj në gjitha të punra që vështrojnë kombërin tënë e të drejta tona. Këto pun të i bëjnë vetë, ata shtërngojnë qeverin e turqet të i bëjnë me pahirë, e kështu të ruajnë gjuhën e kombërim tënë e gjithë të drejtat e kombit shqiptar. Lidhja do të ketë aqsa sa në gjak ka Shqipëria dhe një mes, në cilët do nga këto do tjetë një këshile përgjithshme e madhe që të mblidhet një herë në motë dhe kur të ketë nevoj. Miset e këshile së përgjithshme do të zgjedhin miset e këshile së përherëshme, të cilët do të jenë një krye, një shkronjës, një arktar dhe 4-5 mise. Kta kur të shohin nevoj, do të, të mbledhin këshilin e përgjithshme, e do të kuptohen me të shkruar me këshil të madhe të menzit. Qëllimi shqiptarvet Qëllimi vetëm i shqiptarvet është të ruajnë shqipërin të mos optohet për i të huajve, të mbajnë gjuën e kombërin e tyre, të rinë kundreqen trigave të armikve të tyre të ndalojnë të përhapurit e gjuhve të të mendimeve të greqet e të shqehet, të cilat po i rëmojnë themelet e po i nëzjerin rënjët shqipërisë e shqiptarisë. Gjdo gjë që mund të i siel dëm këti qëlimi do të lëftojt keqë prej gjdo shqiptarit të vërtet dhe prej lidjes së shqiptarve. Ato gjërëra që do të indihin këti qëlimi, do të zihin me të dy duart prej atyre, do të bëhen me hira me pahir. Me pare këtyre është gjuha. S'mund të ketë shqipëri pa shqiptar, s'mund të ketë shqiptar pa gjuhë shqip, pa shkronja shqipe e pa shkolla në të cilat të mësohet shqipja. Pandaj më parë të gjitha do të mbahet gjuha. Të shtrëngohet qeveria e turkut ta ngrerë ndalimin që i ka vënë gjuhës shqipe e të lërë shkollat shqip të hapen e livrat e fletoret shqip të hynje të të shkelen të shpenguar në Shqipëri. Gjdo shqiptar të mësoj më parë të shkrua një të këndojnë shqip, pa pastaj gjuhrat të tjera. E dyta është kisha, të shpëtojnë shqiptarët nga zgjeda e priftërisë të greqet, të bulgarvet e të, të serbvet, e të kenë kishën e tyre me priftër shqiptare me unë gjilë shqip. Se krishti sish as grek, as shqa. Por për të bërë këto duhet të qëndroj qeveri e sotme, e të vihet një qeveri më më dhetare. Një qeveri që të punojnë pas nevojës e pas të drejtave të shqiptarve. Një qeveri shqiptare me sy hapur, e jo qeveri e huaj e verë bërë si kjo që është sot. Të jetë një qeveri si duhet, pale të ketë që të dojë ky është qëllimi shqiptarëve. Qeveri e pas këtajme Kjo qeveri që tham është e nevojtëshme për shqiptarët si buka që hane si uje që pinë. Pa një qeveri të këtil, shqiptarët s'mundin të njallin e të përhapin gjuhën e tyre e të mbajnë këmbërin. Duhet një ore më parë të ndahet Shqipëria e të dihet që kur e gjërë ku është, të njëhet vëndyun për Shqipëri, ta njohë dhe Evropa Shqipërin. Shqiptarët të ndritojnë e të zbukurojnë gjuhën e tyre me shkronja me dituri. Të bashkohen gjith bashkë të tregohen si një komp, i cili do të ketë drejta që ka gjdo komp bifasht që të dheut. Atëherë, edhe të bëhet një trazim në sinisi të Balkanit dhe të bjerë të humbas të Urqia, Shqipëria, Shqipëria qëndronë më vetëhet e saj. Dhe në një njeri nuk do të mendohet gjdo të bëhet Shqipëria. As njeri do të kucojnë të vërndërmen të rëmbimin e një copë të Shqipëris. Kjo qeveri do tjetë sot për sot në në Turqin. Shqiptarët që kanë 500 vjetë që po derdi gjak për këtë mbretëri, nuk do të, të duan kur humbjen e saj. Me gjithë që e shohën se ajo po përpichet t'i humba se t'i përndaj në mes të armikve të saj dhe të asaj. Shqiptarët gjërë së fundi do të derdi gjak për këtë mbretëri, e do t'jam bajnë besën si i kanë bajtur Kur të kenë një qeveri kështu të mire të forcohen si duhet, edhe asaj Turqis do të mundin të ndihin më te prej më mirë. Po në qëndrofë Turqia e të ngun një këmbët në këtë udhë që ka zënë, duke rungulizur në trapt të humbjes, e të mozdoj shpëtim në saj si kunder e kazakon, atëherë shqiptarët shpëtojnë vetë vetën e nuk humbasin, dhe ata bashkë me këtë të marë që po vretë vetën, duke pasur në dorë të shpëtojnë si e digjit bota. Kështu, kjo qeveri do të jetë nën Turqin, po me një mëndyrë që në rëndë Turqia të mos ta ahiqi një dhe të pas. Po të munjë Shqipëria, si kunder që është të qëndroj më vete, Turqia sa të jetë gjallë të mos mund të aprish një të agremis një Shqipërin, si e ka bërë gjërë mësot, dhe kur të shuhet, të mos ta heq me vete në vartë. Po qështë të të amarkë të farë qeveri e Shqipëria? Se e dim që Turqia me dashurie me mirësi pse bgjikur. Turqia nuk është një bari që do të ushqenje të rngjall një dhënë që ka, që tu marr çumshit e lesht, por është një ujk që atë të mirë dele që e zë prej zverku, se lëshon pacar, pa qar, pa ingrënmisht e pa i dërmuar e Do më mirë të ushia të ahumbas Shqipërin e të ndaj në mes të armikve të saj, se sa t'i apë një qeveri të urte të mirë, e cila të andreqnje ta, ta zbukuronjë, ta bën një vend të ndrituar si gjithë bota. Kështu kanë bërë kudo. Kështu kanë dhënë e kanë humbur kaq vende të cilët mundin t'i shpëtonin e t'i kishin për jetë me një qeveri njerëzisht. Se turqit thon, kur të mos mundim të vrasim e të presim, të rrjepim, të vjedhim, të djegim e të gremizmë si duam, atëherë ç'i duam ata vende? Më mirë ti lëm fare dhe leti marr kushtodoj. Me këtë mendim, bretëri e Turqis nuk do dhe gjermëso të bëjnë drejtimet e rumelis e për të cilat të rëzotuar në kuvënd të Berlinit, një zete ka që vjetë më parë. Dhe e sa do që e shtërngon Evropa, a ju zë bënë më të pak në drejtim, po bëjt gati për luft e cila do të ahumbas fare. Prandaj dhe shqiptarve të me hirë Turqia su ka për të dëngjë. Shqiptarët duhet i marin ato që duan me pahirë, ti kërkojnë me fjalë, po të kenë dhe pushkën plot. Nuk besojnë prap jet sa të jetë aqë të shmën, dursa të zjetë në luft me shqiptarët. Shkuan ato kohë që shpinte e gegët kundër toskvet, e toskët kundër gegëvet, sot jo vetëm shqiptarët, po mbase edhe shumë turq, edhe më te për turqit e rumelis, subien shqiptarëvet. Ga na do lakët, shqiptarët stremben fort, po veç kësaj, kur të mbërthejnë shqiptarët me turqit, të tjerë kombet të sinisi së Balkanit, Mos do të vështrojnë se largu e të mos ngrihen dhe ata të marrin pjesë të tyre? Nga këto mendime, Turqi do të mos të bjen do të shqiptarve. Dhe, ca nga mbretërit e mbëdha që zduan të razime në sinisi të Balkanit, do të hy në mest për të mos ndezur zjarri, e do të ashtërngojnë Turqin të apë shqiptarve të ato që duan. Jo, po në mos dasht as Turqia as Evropa të vëmve shqiptarve, atëherë këta mund të i trembin që jemi gati të abën fjallën një me fqinjit e vejgjër, që kemi rotull. E të ndajmë Turqinë e Evropës në mes tënë, duke mbajtur në Shqipërinë e duke lën atyre vëndet e tjerë. Si do që të jetë, fjale Shqiptarve dhe të dëgjohë edhe të drejtat e tyre dhe të uepen. Shqipëria anë e mbanë të njëhet Shqipërie dhe të ketë një qeveri të sajnë e më vete. Kjo qeveri, sa të jetë Turqia në Evropë, duam të jetë në natë dhe pos godit në goditjet në dëbonjë vetë, kur nuk do të duam të ndajem farësoj. Po puna të regon që Turqia me këtë udhë që ka zënë nuk rëndot dhe shumë kohë. Palen Evropë që e ka jetën fort të shkurëtër. Atëherë, në zdo të bëhet Shqipëria, në të mbes më vete? Mirë, po qyshë, qëfar qeverie do të bënjë? Krej qeverisë Shqipërisë. Tu huajnë nga njëherë dhe Shqiptarët për herë mendohen që kur të mbes Shqipëria më vete, ku shë të bëhet princë ambreta që është për të quajtur krei i qeveris? Në qoftë Shqiptar, thonë, në një fëmi në Shqipëri së a që ma dhe a që njohur për gjithë Shqiptarve. Pas taj në qoftë gegë se duan toskët, në qoftë toskë se duan gegët, në qoftë musliman se vështrojnë me sytë të mirë të krishtenët, në qoftë i krishtenë su vjen mirë muslimanvetë, Në ardhë një huaj nga Evropa do të vinjë me gjithë balot e theatrot e të tjera zakonet e Evropës, të cilat jo vetë muslimanët, por as të krishtenët në Shqipëri si duan. Në ardhë një prince e mbret muslimani huaj, a ju do të vinjë me një karvan hadëme, gra, arap, qere, të zilës Shqipëria si a ka kohën t'i ju i, i mbanjë. Po që duhet Shqipëris një njëri në kryet e qeveris? Një mbreta princ do të prish një shumë sa si a ka fuqin vëndyën. Do të na prish një dhe vetja tona duke martë ca nga në anën sëqatull e duke ftohur të tjerët. Straboni dhe shkronjës i mathë duke shkruar për vëndin të në afro 2000 vjetë më parë thotë që Macedonasit, Ilirianët e Eporotët, do me thënë gjithë shqiptarët, Sa do që të që ku kanë të mbretërira, po qeveri e tyre vërtet është një farë këshilesh prej të parvet që këto këshila i quen plakoni, do me thënë pleqësi, dhe qeverisin e gjykojnë në ata vënde. Përse pra ta lëm në këtë zakon të bukur të kachmi vjetë që sot, e të kërkojmë një njëri të huaj, që të në hajë gjymësën e të dhënave të Shqipëris, dhe të në prish një gjithë vetia të bukurat të kombit. Që në duhet një këtil njëri? Në atë mos heqim dorkur nga plakoni e strabonit, nga pleqësia të cilën e kemi ruajtur dhe i gjermësot, se kurdo pleqësia urdhëron në Shqipëri. Pleqësia të urdëronë një të mbretëronë gjithë një. Të ndarët e Shqipëris, nuk e dim mirë sot se gjerë ku do të zgjatet Shqipëria, që ta themi të prerë dhe mësa gastra do të ndahet, se manë të lindjes kemi ca vëndet të përzjerë, nga të cilët nuk e dim se cilët do të najlëneve, e cilët do të mos najlën. Po duke folur pas dëshirës sanë, mund të themi që Shqipëria mund të ndahet në 15 gastra, të cilat pas krye të tyre janë Shkodra, Peqi, Prizreni, Preshtina, Ysqypi, Manastiri, Dibra, Elbasani, Tirana, Berati, Korqa, Kosturi, Janina, Gjinokastra e Preveza cila do nga këto gastra do të ndahet në 3 a 4 nën gastra, kaza, nga të cilat e mezi do të qeveriset prej qeverindarit vetë dhe të tjerat prej nën qeverindarësh. Kështu në gjithë Shqipëri të të ketë 15 qeverindar dhe në nja 50 nën qeverindar. Mezi Shqipëris, do me thënë krye për gjithëshëm, do të jetë një nga qytetet që ndodhe në mes të Shqipëris e në të cilët të flitet gjuha Shqipë. Po më mirë do të që të bësh një qytet i ri në mes të Shqipëris, më një vend të shëndet që me të bukur. Ky qytet të cilin mundim t'a quajmë Skander do të goditet me një mëndyrë fort të bukur. Me ullë të gjera e të drejta, me shtëpit të mira, me sheshe me gjithë gjithduhet, dhe në pakoh mund të rritet e të madhohet shumë. Se gjithë parësi e Shqipërise, Shqiptarët e zgjuar, do të ke nevoj të mblidhen e të bëjnë shtëpia tje. Kështu, kë qytet i ri do të jetit shpenguar nga gjithë zakonet e keqë që kanë qytetet e vjetër. Dhe me qënë që ndenjësit e ti do të jenë bledhur nga të gjithë anët e Shqipëris, edhe gjuha që të flitet atje do të jetë e përzjerë, që të mund një të quhet gjuhë për gjithë e gjuhë letrarisht e gjith Shqipëris. Kjo qytet me pak vënd e rotu do të qeverisit si një nën gastër e veçantë. Pleqësia Gjdo gastrë do të zgjedh njën nga parësi e saj për këshil të pleqësis. Këta të 15 pleqë do të mlidhe në krye qytet të Shqipëris e do të zgjedhi në mes tyre njërën krye dhe njërën nën krye. Krej i pleqësis, a ju do të jetë në vëndit të princit e të mbretit në Shqipëri, a ju do të prese të për cjel, a ju do të nënshkrua një gjithë të vendosurat e kabinetos, a ju do të thëres këtë shohë të udhës e ta avër të bënjë kabinetot të rejë, Kur kjo të ndronet, a ju du të hapë një këshillën e përgjithë shme të bëj fjallën e hapjes. me një fjallë do të bëj një gjithë që bëj në mbretërët e princit në vendet e tjerë, po gjithë këto do t'i bëj një si t'i bëj një një herë ku vënd në këshilët të pleqësis, e duke marrë dhe mëndjen e të tjerëve të pleqë. E nuk do të bëj një gjë me kokë të ti, se një njëri mund të gënjehet e të lajthit një, po 15 njërës të pjekur e të vuar, s'mund të lajthit në të, të tërë. Sa do që krej i pleqesis do të ketë ndër e krej të qeveris, po në punët së shtaj vetëm, po e tër pleqesia që do të urdëronjë. Kur tjeti së mura të ndodhet jashtë krej i pleqesis, nën në krej do të shohë punën e të zërë vendin e ati. Pleqtë do të zhidhen për 4 vjetë si dhe krej i tyre, por nuk do të ndërohen të tërë për një herë. Gjusmë do të zhidhen një herë e gjysmët pas 2 vjeqë. Kështu më është do dy vjetë dhe të ndrohen gjymësët e pleqëve. Krej do të ndrohet me njërën gjymë se nën krejt me tjatërën që të mos mbes këshilla kur pa krye pa nën krye për njëherë. Po në qoftë se nën krejt të zgjidhet për krye në zgjidhet e dytë, atëherë do të zgjidhet një nën krye vetëm për të dy vjetë që i kishin betur ati. Cili do nga plejsh do të ketë një shkronjës dhe shkronjë i krejt të këshilës do të jetë krye shkronjës. Shkronjësit nuk do të ndërohen me plejsh të bashk. Cila do nga gastrat e Shqipëris do të ketë gjithë një për shkruaj e me plak në që ka zjedhur vetë. E këti do t'i shkruaj në për zdo qarje që të kenë nga njerëzit e qeveris, nga të tjerë, e për zdo të metë që të kenë në vendit. Shkronjësit do t'i mbajnë e t'i ruajnë me ra me udhë, dhe si ti këndojnë cili do plak me shkronjësin e ti, do t'i vënë në këshil të pleqëris, për të menduar gjithë duhet të bëhet, e për të shkruar krejtë të ministrëve të ati ministri që është në punën e ti. Kështu pleqësia do të jetë dhe një mesësh në mjetë të vendësit dhe të qeveris për të vëndë gjdo punë në udh e që të mos ketë njëri të qarë. Pleqësia do të jetë gjithë një e të mblidhet për ditë. Vecë dy muaj në verë, në muaj të partë të gjymsët në të dytët, gjymsët e tjerë do të kemë paradalje të vejnë në vendet e tyre që të dëfrejnë dhe të shohën e e vendit. Ata që të zgjidhen për këshill të pleqësis do të jenë nga parësia dhe nga njërës që u shkon fjala. Do të jenë 30 vjetë që e sipërë, që në kanë të kënduar e të mësuar ajo. Pleqësia do të vështrojnë dhe të vendosurat e këshillës së përgjithshme, e të mbajnë gjithë një udhën e mesme duke ruaj të rurë të sin, e zakonet e vëndit e vetia e shqiptarve, e duke zbutur pak ato që të sho shumë të refë këta e të zjarta. Duke ndruar plejqët, gjithë parësisë së Shqipërisë do të vinë një radha të hyj në këtë këshill dhe shumë do të mundin të bëhen krye pleqësisë. E njeriu do të mos i mbes nga ajë për të qartë dhe ata që sjan aq të mësuar sa të shkojnë në krye të punëve do të mundin të hyj në pleqësitë e të mos mbesin pa pjesë. Këshille përgjithshme Nga çdo nën gastro do të zgjidhen 2. Domethën afro më çdo 20.000 mijë vendës një dërguar. Këta që të bëhen një qinta pak më tepër a më pak veta, do të mblinej në krye qytetë të Shqipëris e të bëjnë këshilën e përgjithshme, e cila do të mblidhet një herë në motë e të, të qëndroj një muaj, për të vështruar budgjen e gjithë punët e përgjithshme të vendit dhe shumë punëra që t'i dërgojnë kabinetoja e pleqësia. Të zgjedhurit, do me thënë miset e këshilës të përgjithshme, do të zgjidhen për 4 vjetë, po më të 2 vjetë do të ndërohen gjymësit e tyre. Ata që të zjedhin do të kenë bushur të 20 vjetë, do të kenë shtëpi, ar e gjdo fargjojë që të paguajnë të paktëm 5 copë franga në motë qeverisë, a të ketë dal nga një shkollë të ditë të shkrua një të këndonjë. Ata që të zjidhen duhet të kenë bushur të 25 vjetët, të kenë a dhe atja të regjë që të paguajnë në motë qeveris, të pakten 10 copë të kenë baruar një shkollë të dyta të lartë gjdo farë nomi që të vihet, e gjdo dhënje që të hidhet, e gjithë punërat e mëdha si udhët e hekurta, si të mendohen e të vendosen mirë prej këshillës e ministrëve, do të vihen në këshillë të përgjithshme, e si të pëlqenjë kjo këshillë, do të vihen dhe në pleqesit, dhe në të pëlqefshin dhe prej pleqesis, do të kthehen në këshillët të ministrëve me në nëshkruarje të krejt të pleqesis. Të zgjedhurit, Me të mbledhur do të zgjedi në mes të tyre një krye dhe një nën krye. Ministrat, ministrat që do të qeverisin Shqipërin pas nomëvet, do të jenë 7 vetë, i punërave të brendësme, i punërave të jashtësme, i ushtrisë e i detit, i bagëtisë, i gjyqërisë, i ditorisë, i punëve të përgjithshme, i besëvet. Njëri nga këta do të jetë krej i gjithë këshilës që do të bëjnë këta kur të jetë Shqipëria më vete, kur të jetë në në Turqin. Kryje do të jetë qeverindari për gjithëshëm, i cili do të dërgohet nga Konstantinopoja për 5 vjetë. Por të larë do të shkrua një emnin e këti pleqësis dhe pleqësia do të mbledhë këshilën e përgjithshme. gjithëshme. Dhe ne përqefshin këto dy këshila të njëri, do të dërgohet. Në mosë, Krej i pleqesis do t'i përgjigjet portës e t'i thot të zjedh një tjatrë, kështu gjersa të pëlqehet. Cili do nga ministrat është i pyetur për punërat që o të bënjë për para këshilës të përgjithshme dhe të pleqesis, dhe krej i ministrëve a qeverindari përgjithshme do të përgjigjet për të tëra. Këshilë i ministrëve do të mblidhet një aqa dy herë një javët për të kuvenduar për punërat të qeveris, e cdo ministrë do të vërë në kuvënd ato punëra, që s'ka kucuar do t'i bëjnë më kokë të ti. Kjo këshill për ca punra të rënda, do të hynë në shkruar je përgjigje me pleqësin, dhe kur të shok nevoj, do të bashkohet me pleqësin për të kuvënduar bashk. Ushtria Gjdo shqiptar do t'jetë ushtar që më njëzet e gjërë më dyzet vjeq. Me të shkelur më të njëzetat, do të hynjë në ushtri të mësimit për një mot vetëm. Në këtë mod do të rinë në ushtarët më të afër nga vendi i ti, tij e të mësojnë diturinë e luftës e gjithë mësimet që i duhen një ushtari. Në i mësoft në më pak kohë se mot-mot, do të kërkojnë me të shkruar lëshim në ti, dhe po që ta vërtetojnë një urdhëtari ti lëshohet. Ata që dalin nga ushtri e mësimit, hynë në ushtri të gatit, e cila ndahet më tri radhë, e para shtatë, e dy të tjera nga gjashtë vjetë. Radhe parë mblidhen një muaj në mot për të përsëritur mësimin. Radha e dytë dy javë në mot dhe radha e tretë vetëm një javë. Këta mblidhen në krye të nëngastrës së tyre te kan urdhëtarë tyre dhe armët e rrobat, cili dome në mur të tij. Kur do që të jetë nevoja e të jepet urdhër, në çast e gati do të merret në armë. Në nevoj të pak radhe parë, në nevojra më të mbëdha dhe e dyta, e më së fundi e treta ra dhe të shpijen të këduhet. Pas të dy zetavet, gjdo shqiptar është ushtar vëndruaj të zgjerë më gjashtë të vjetë, këta vetëm në kohë të luftës do të zotomere në narmë që të ruajnë vëndin. Ushtri e Shqipëri se cila me këtë mëndyrë në kohë të paches nuk u tjetë me te përse 20.000 shpirt, pa në kohë të luftës mund të dalë gjerë më 500.000 bura, do tjetë e ndarë më 4 krahë. Një në kufit të greqisë, e një në kufit të lindjes, një në kufit të veri lindjes atë të serbis dhe një në kufit të veri përëndimit atë malit të zi. Janina, Manastiri, Preshtina e Shkodra do të jenë mezet e këtyre krahve. Në mes të zhdo do të jetë një urdhëtar, në mes të zongastre një mijës dhe në përkatundrit urdhëtar më të vegjil pas nevojës. Këta urdhëtarë nuk do të përzihen me ushtrinë e mësimit, të cilat do të kenë urdhëtarët e tyre dhe do të ndodhen në pak vende, po do të kenë ushtri negativ, të cilën do ta mbledhin në kohë të mësimit dhe në kohra të tjera do të mbajnë defterët në udhë. Do të urdhërojnë dhe ushtrinë e ruajtjes, edhe kur të ngjajnë një trazim që të mos arrin këta, në çast do të thrasin ushtrinë e gatinjt të një radhe, atë një disa katëndorive me këta do të dëshuajnë trazim e të sjellin pushim. Ushtria e dedit do të jetë pak e ndryshme dhe të mbështet sa kohë më tepër në anën për mësim, si dhe kalorësit të kanonasit. Të deti do të jenë në disa anije të luftës, që të kenë mez në ujë të ftohtë afër Vlorës, e do të ruajë nanët e detit që në ulqyn e gjerë në Sallahor. Dituria Në ka një gjë për të cilën shqiptarët duhet të kujdesen më të tepër, ajo pa ndryshim është dituria. Gjith ka tundet e gjith pshatrat a 2-3 pshatrat a aferta bashk, duhet të kenë shkollat të para dhe qytetet të kenë nga më shumë se një pas madhërisë të tyre. Gjithdjem të vashat që më shtatë vjeqe gjërë më 13 rembëdhjet do të jenë të shtërnguar të vend do mosdo në shkoll dhe ata prinder që të mos dërgojnë fëmije në shkoll do të qyrtohen e të shtërngohen të i dërgojnë. Mësimi do të jetë pa në një pagesë, edhe të varë do të uepen dhe fletoret e karta papages. Në mes të zdo në ngastre, do të jetë një shkolle dytë për djemët dhe një për vajzat. Në mes të zdo gastre do të jenë vet shkollave të dyta, rrushdije skolion, edhe të tjera, dadija po gjimnasion për djeme për vajza veçan dhe shkolla për mjeshtëri pas vëndit a për buqësi. Në kryqytet të Shqipërisë, për përvec shkollave të dyta e të treta, do të jetë një gjithë mësime. Daryl Fynyn Një shkollë u Një për metalet e për pyet, një për buqësin dhe shumë të tjera për diturie për mjeshtrit veçanta. Më pastaj dhe dy gjithë mësime duhet të hapen, një në Shqipërit të sipërme e një në të poshtmet. Shkolle e anjeris duhet të jetë mba anë të detit, të këtjen dhe anjat e luftës në durës a në ujtë të ftohtë. Një këshill diturie duhet të jetë në krye qytet, e cila të kujdeset për gjuhët e për livrat që duhen. Një shtyptore i qeveris do të meret me të shtypur livrat që duhen për shkolla dhe të nëzirë fletore diturie, të përkohshme e gjdoj gjë që duhet për të zgjua shqiptarët. Disa shëqërirëra do të bëhen me ndihmë të ministrisë të diturisë për të shpëm për para dhe shkronjen, historinë, dhe kërkonjen, metalet e të tjera punrat të shq dhe cila do nga këto do të nëzirë një herë muajt a më pak, një fletore të përkohqme në të cile të rëfejet gjithë shka gjetur atë shpikur shëqëria. Në kryqytet të Shqipëris do t'jen dy shkollat të mbëdha për gjuhrat. Në njërët nga këto do të mësojen gjuhurat e ratë e Evropës, francishtja, greqishtja e re, në tjatërën gjuhrat e vjetra, si greqishtja e vjetër, latinishtja, arabishtja, persishtja, San Krishtja e të tje. Cila do nga këto shkolla do të ketë një këshil, e cila do të jetë embledhur për njërës që din këto gjuhra dhe do të përpichen të shkruajnë e të shtypin livra mësimi në këto gjuh. Edhe shtyptore i qeveris do të ketë shkronjat e gjithve këtyre gjuhe për të shtypur ato. Një mësi e përgjithshme do të jetë në kryë qytet për gjithsa gjërrat të vjetra, shtaturëra, fytyrëra, gurë të shkruar që të gjende në Shqipëri e gjetë, dhe qeveri e kësaj musije do të mihje do të rëmoj gjithë vëndet e qyteteve të vjetër për të kërkuar antikra. Një tjatër musije do të jetë për istoritë naturtë, dhe këshil e kësaj do të bënjë kërkime në për të tërë Shqipëritë për barërat, drurët, metalet, gjërërat e gjallat të Shqipërisë, si dhe gjërërat e vjetrat të dhe tregojnjëzve dhe të njeri tregojnjëzve, cila do nga këto dy këshilat të mus do të nëzirë një fletore një herë në muajt, në të cilat të shkruajnë kërkimet e gjendjet e tyre dhe shumë diturirëra prej që bëhe në Evropë e gjithë këpër këto punra. Një bibliotheke madhe do të bëhet e të ketë brënda livra të shkruara të nevojta e të vyra në gjithë gjuhët që mund të mere vesh në Shqipëri. Në ata vëndet të Shqipëris që flite dhe të tjera gjuhë përveç Shqipes si bulgarisht, greqisht apo vlahisht, Ata që flasin këto gjuhë do të mësojnë në shkollat e para gjuhën e tyre dhe Shqipën bashkë. Shkollat e dyta e të lartëta do të jenë Shqipë, po në dashqin mund të bëjnë dhe shkollat të mbëdha në gjuhë të tyre për vehte. Po, po zditë në të shkruajnë e të këndojnë Shqipë, në në një pun të qeverisë synë do të. Asë në këshillat mundin të zgjithen si misa. Punërat e përgjithshme Pas dituris, kujdes e shqiptarve të me ma dhe nevoje tyre, do të jetë për punrat të përgjithshme, të cila do të sielin begatije pas jetë ma dhe në Shqipëri. Udhët, udhët e hekurta, limanet, të hapurit e lumënjët të kënetave, metalet, pyjet, janë më të nevojshmit e më të vyrat e punrave që o të bëjnë Shqipëria me të pasur duart e këmbët zgjidhur, Udhët për të cilat tani shqiptarët paguajnë në Shqipëri me urgjënt, mund të goditen më fort me pak urgjënt për një qeverie të drejtë e me nder, e të punojnë njerëzit e kafshët pa rrezik më të gjithë anët. Një udhë e hekur të niset prej manastirit, e si të shkojnë nga Korça të ndahet më dy deg, nga të cilat njëra të soset në Prevez duke shkuar në Perjanin, e tjetra të shkojnë në Berat e në Skënderbegas. Esa ndemi të ndahet prap më dy për të sosur njëra në vlorë, tjatra në durës, duke zjatur dhe një deg gjerë në Elbasan. Një tjatru udh nga manastiri të shkojnë në Ohri, esa ndemi duke marrë anën e drinit, një deg të unjet në shkodre në leshë. Tjetra të shkojnë nga prizreni e të bashkohet në Ferizovik me udh të madhe që vete në Selanik e në Vastrik. Këto udhra të hekurta dhe me deg të dyta mundin të mbarohen në pak kohë, ndo prej shoqërie të huaj, ndo prej Shqipëris vetë me të marë pak huaj të siel në vendit një pasje një qytetërit të madhe. Pas udhvet me e para pun për të bërë është mjëzeqeja. Kjo fush e gjerë është një majgje madhe që mund të ushqenjë gjithë Shqipërin e të nëzjerë dhe shumë drithet të tjera gjerëra, po që të ndërtohet si duhet. Për të ndërtuar kjo fush duhet të hapen lumënd, sejmani, lumi beratit, dhe si dhe vjosa e shkumbini që rjedhi në pranë të saj. Këta lumënjë duhet të thelohen e të bëhen mure, tek duhet që të mos përndahet ujtë e tyre në përfushët. Atëherë mund të bëhen dhe ca dyër e vija që të hapen e të mbyllen, e me të cila të ujitet gjithë fusha. Atëherë do të mundin të përthahen dhe kash këneta e moçale, me të e në të cilat qëndron ujtë e tepër në verë e prish dhe erën e gjithë vëndi duke qelbur dhe në dimër do të shpëtojnë gjitha jo fush nga të qënët një kënet e paprer e mbytur në uj. Mjëzëqia do të bëhet një arë e gjere e gjatë, e cila, me qënë në uj me të pasur një dhe fort pëllor, do të bëhet një e gjypt dytë. Bregoret e mjëzëqes mund të mbulohen me vreshta e me ulinj, edhe luadet e saj mund të ushqen kuaj e bagëti, sa të mbushin jo vetëm Shqipërinë po dhe Evropën. Të hapurit e limani të dursit Limani Gjere i bukur në antë të veriu të këti qyteti, të cilën Sultan Mehmeti e kam byllur me pa diturit të ti për të mos hyra njët e veneçanve, të hapurit e grykës së këti limani dhe të theluarat e të brendshmit, shmit, du të këtë qytet të përsëritet, si ka qënë njëherë që moti, e të bëhet një trijest e dyta një tjatrë selanik. Edhe shumë të tjerë limane mund të hapen e të qërohe në për adriatikut, si butrim toja, e shumë skela me tre gritë ma dhe të qpiken e të venë barë. Një shëqëri vaporësh mund të ngrihet e të, të punojnë vapore në për skela të Shqipëris dhe gjërë në Trieste, në skela të Italisë të Greqis. Vapore anije mund të punojnë dhe në për të Shkodrës, të Ohris, të Prespës, si dhe në canga lumen që të hapen. Gjithë të punra, si dhe pyet e metalet, do të vështrohen prej ministrës të punrave të përgjithshme. Gjdo pyll do të ndahet më disa gastra dhe e gjersa të dhe një radha të pritet gastre fundit, gastra që u prej të parën herë do të tjetë arritur për sërish, e kështu gjithë një do të pritet lënd nga pyet dhe kur pyet të të mos mbarohen, po do të përsëriten e të jenë kur do të lulëzuar. Metalit do të kërkohen në për të gjithë anë të Shqipëris e të nziren ku do që gjenden. Edhe mjeshtërit e të tregria si dhe buqësia e bagtia, do të kenë kujdesën e kësaj ministre, e cila do të përkujdeset të vejnë barë në gjdo vend të ajo mjeshtëri, në të cilët janë mësuar vendësit, e Leshi, Liri, Pambuku, Mëndafshi, Hekuri, Druri të arrihet e të punohet sa të mundet më tepërë, që të mos Shqipëria i shumë nevojë të sjell nga këto së jashtëmi. Punërat e besëve. Një nga ministret e diturisë ai gjyqit do të ketë dhe punrat e besëvet. Një mifti i madhë për muslimanët, një eksark për të kryshterët orthodoxë dhe një kry episkop për katolikët, këta do të vështojnë gjith punët e të tri besëvet në Shqipëri. Gjamit, kishat, teqet, manastrit, miftint, imamët, müezinët, priftërit e gjith njerëzit e vendet e besës, si dhe të pasurat e gjithë njerëzit e vendet e besës, si dhe të pasurat e këtyre e vakëfe do të vështohin e do të vihin bëudh për e këtyre tre zotrinjve të mbëdhenj, të cilë do të kenë dhe dy nga këshillat për të menduar këto punra. Ministri që të ketë dhe të qyrurit e këtyre punrave, do të ndihnje do të vështohin dhe hesapet, pa përzirë në punrat që janë fjesht të besës e në të cilat vetëm këshillat e besës do të mundin të përzihen. Nga të dy këshillat, që thamës që të ketë cili do nga të parët e besëve, njëra do tjetë e mbledhur fjesht për njërës të besës, myftin, ylema, myderiz, dervish, piskop, priftrë, theolog, tjatra do të jetë e përzjerë prej të këtil njërës edhe prej bote. E para do të përzjetë vetëm në punrat të besës, do të vështojnë dhe livrat e besës. E dyta do të vështojnë qeverin e gjamive të të kishavet, do të vështojnë hesapet e të tjera të këtila gjëra. Ca nga miset e këtyre kshilave do të vihen prej të parve të besvet, e të vërtetohen prej kreji të qeveris, duke shkruar ati nga ana e ministri të besvet, sa do të zgjidhen prej vëndezve. Të parët e besvet, do me thënë myftiu i math, ekskarku dhe kryepiskopi, do të jenë në ndertë math, po nuk do të përzihen përveç në punra të besës, si dhe miftin të tjerë, piskopët e gjithë njerëzit e besës. Ule Maja, dervisht e priftëria, do të mos përzihen asë në mësim të në shkollat, përveç mësimit të besës, që ta bëjnë në përgjamit, me dreset apo kishat. Bekta shindë, të cilët janë mjaftë të përhapure të shumë në Shqipëri, do të kenë një krye baba në një vënd të Shqipëris, i cili do të bëjnë babajnë të tjerë dhe bashkë me një këshill të mbledhur prej babajnësh e prej dervishësh të vështoj të vërmë bëudh punët e të e të tarikatit. Gjithë besë dhe tjera do të jenë të të shpengura e të dlira në Shqipëri, i u dhejnët, protestantët, do të kinë nga një krye më vethe në në qeverit të ministrit të besëvet. Gjdo njëri besën e ka për vete të ti dhe kur kush s'ka të drejt të shtërngojnë teatrin për të besuar një gjë, a për të bërë një pun të besës me pahirë. Të parët e besëve, ylemaja e priftërinja vetë me fjale me të mirë Do të mundin të sielën botën u dhe të besës dhe këtë në për gjamit, me teqet, kishat e jo jashtë. Në një njëri nuk do të shtërngohet të paguaj një për punrat e për vendet të besëve veç kusht do i vetë të apë që do zemra. Punët e begatis Shqipëria sot pas pagesave që merë qeveri e turqis në të katër vilajetet, me gjithë ku merë që e krip, nëzirë afro 3 milion lira turku në mod, përveç të zhvide në që e që mbasin kot. Êshtë e vërte që të shumë e pagesave janë të te pra si pages e bagëtivet dhe duan unjur që të lecohen bota. Po kundrejt këtyre janë ka që gjëra që sot mbasin e venkot, si pyjet, metalet e kaq gjërërat të tjera që po të vështohen si duhet mundin të sjellën një begati të madhe. Me gjithë këto, po të vështohet si duhet, Shqipëria mund të ketë në mot shumë të teprë të ardhur, po letë në arin 3 milion lira francishte, në të cilat s'ka ndryshim, do me thënë 60 milion franga. Shqipëria, kur tjetë më vete, duhet që me të partë godinjë monelat të të shquarat të të shkoqura, Një lire artë që të vinë 20 copë dhe që copë të ndajet me 100 cinga. Do të ketë dhe i gjymës e 5 copë bashkë si dhe i gjymës e të 4 të, të copës, do me thënë 50 dhe 25 cinga të rëgjënta. Prej një qeli dhe të ketë monela 21 dytat edhe 5 edhe 10 dhe 20 cingash. Këto do të jenë gjithë monelat e Shqipëris, por rëzë e themeli tyre do të jetë lire artë. Monellat e ergjënta e të një qelta do të jenë vetëm për të mbushur sumat e vogla e aqë të pakta, sa të mos mundin të ndrojnë të vyërët e lirës pas pjatsës e ergjëndit e të një qelit, si bëhet sot në Turqi, nga të qenët me gjitët e bardha me barë. Një bankë kombërishte do ngrehur që krejt në Shqipëri, gjithët a që kanë të hola e zdinë ku e qyshti ruajnë, e humbasin një jo vetëm uzurën, po shumë herë dhe krejrët, do të lënë të hollat e tyre pa frik në këtë bank të vërtetuar e të zotuar prej qeveris. Edhe pagesa që do të mbledh qeveria nuk do t'imbajnë në për arka, po do t'ja japë në qast bankës. Banka do të ketë në gjdo gastrë dhe në canën të gastra të atë treta degat të sajat. Kështu kjo bank do t'jetë gati në për tërsh qipërit dhe njëri do t'mos ketë nevoj të mbajnë të holla në gjitë e në kuletët banka do të jetë arkëtor i gjithë botës. Kjo gjithë të holla që të marrë nga bota e nga qeveria, do t'i punonje të siel begati e bukurin në më mëdhet dhe në vënd të atyre do të nëzjerë monel të katërt. Dhe këto do të përdoren më tepër në botët për të mos mbetur ari e er rgjëndi, pa punuar e pa uzur. Dy gjërëra i prishin shumë her njërzit e një qeverie, roge tepër që u hap udhën e prishjes e së madhëris, dhe roge pak që i bën të vjedhin e të mos vështrojnë punë. Pandaj në Shqipëri duhet të mos ketë as rogë shumë të madhe, as shumë të vogël. Për shëmbëll mundim të shnojmë rogat e në punëset e të shohim sa mund të bëhen gjithë Krej i pleqësis, 3.000 cop, nën në krej, 2.500, 13.000 set, 26.000, 15 shkronjës, 4.500, 7 ministrë, 14.000, Kryeministri, 2.500 Tet kryeshkronjës, 8.000 Tet kamare shkronjës, 16.000 Tre të paret e besëvet, 6.000 Tre këshilla e shkronjësit e tyre, 6.000 15 qeverindar, 22.500 15 kryeshkronjës, 11.250 15 qyrës begatije 15 qyrës mësimi, 11.250, 15 qyrës të punve të përgjithshme, 11.250, 15 qyrës të gjyqit, 11.250, 15 suma shkronjës, 30.000, 50 nën në qeverindar, 37.500, 50 shkronjës, 15.000. 50 në nëqyrës begatije, 15.000. 50, 50 të tjerë shkronjës, 15.000. 50, 50 gjyqtore të para, 50.000. 50, 50 gjyqtore të dyta, 30.000. 1 gjyqtore e lartë, 5.000. 50 shkollat të dyta, 125.000. 2.000 shkollat të para, 400.000. 20 shkollat të larta, 100.000. 10 akademi, shtyptoria, muzeja, biblioteka, 50.000, 20.000 ushtar njëri mi teatrin, 800.000, kadre ushtrisë luftës e zhandarmët, 500.000, udhët e të tjera punrat të përgjithshme, 500.000, anija dhe luftës, 500.000, të dërguar në vendet të huaja, 25.000, njëra e teatra, 75.000 në muajt 3.439.750, të cilët bëjnë në mot 21.277.000, në mot pra 21.487.000. Kështu gjithë të prishrat nuk bëhen shumë të e përse 2 milion lira dhe të projë afro 1 milion lira, të cila do të prishën për të bërë udhra të hekurta. Udhra, qerereje, limane të tjera punra të përgjithshme, si dhe anije vapor për luft e për tregri. Këto gjërëra duke shpër gjithë një sambar e mëmbar, do të shtojnë mot më mot më tepër të ardhurat e Shqipëris, aqë sa mund të vi një dit që të qeveriset vëndi, vetëm me pagesat, e me kumërqivet e të tregrivet, dhe të shpëtojmë shatarët e varfër nga pagesat që apën për vete, për bagëtit, për dhete për shtëpit të tyre pagesa që po u thyën meze si lën të marën frymë. Atëherë, shqiptarët, si Amerikanët sot, do të rojnë si në parajs. Monel e Shqipëris, më njërët faqe do të ketë një shqipe të qëndruar më këmp, me krahë gjymës të hapur e me një yllën bibal, shenjën e Shqipëris. Do me thënë dhe rotull emnin e Shqipëris, e nën në këmp të shqipes, mot në që është shtypur. Në faqet tjatër do të ketë në mes të një redhi prej degash në murin dhe nëntë emnin e copëvet atë cingavet. Katë të ndërit, milum të rivendeve në botë është aju të e këndjetë fort pak dore qeveris. Sa të mundet, qeveria të mos ketë të bëjnë drejt për drejt me vendësit. Për këtë pun, duhet të jenë katë të ndërit të goditura bukur e vendësit të mos njohon përveç këtyre dhe këto të njohon qeverinët të kënë të bëjnë me të. Pagesa do t'imleth katundëria e t'ja apë qeveris. Gjyqet e vegjën në mes të botës do t'i vështrojnë katundëria. Udhët e vogla në për mes të pshatravet, rrugat e qyteteve do t'i ndërtojnë katundëria. Shkollat e para, trejgjit e t'jera punrat të qyteteve e të pshatravet, si dhe pyet e kopshtat e përgjithëshëm e arat e vreshtat do të jenë në nëqyrurit të katundëris. Gjdo qyteti vogël do të quhet një katundëri një beledije, të mbëdhenjë do të ndahen në dy a më te për katundëri. Nga katundet e pshatrat, disa që janë afer një rijatrit, e bëjnë gjithbashk një pel kareth, do të zihen një katundëri. Kështu që do në nga do të jetë ndarë më disa katundëri. Gjdo katundëri do të ketë mbledhjen e për gjithë të saj, në të cilë do të pshile në gjithë që kanë shkuar të 20 vjetë e që kanë të pakën një shtëpi e një ara vresht a kopsht a tja rëgjë, që paguan të paktën 5 sop franga në motë qeveris, a që di të shkrua një të këndonjë. Kjo mbledhje përgjith shme njëherë në motë do të zjedh një katundar, në hije, mydiria beledi rejsi, një nën katundar a ndihmës katundari, tre mise të, të këshillës e katundoris, një krye, një nën krye dhe tre mise të, të gjyqërisë pachës. Emrat e këtyre do t'i shkruhe nën qeverindarit, i cilja të qas du i dërgoj në qeverindari, dhe a ju do t'i vërtetoj një t'i kthejnë. Rua njësit e udhëve të të pyjeve, copë mbledhësit, gjandarëri e katundëris, do të jenë në nërdhër të katundarit. Dhe njët e vendësi do të mblidhen prej katundëris me anë të copë mbledhësit dhe me ndihmë të gjandarëmëris, kur jetë nevoja, edhe do të dërgohen gati në nën qeverit. Gjithë gjyqet e vogla ndo për dhënje e marje, ndo për faje, do të vështohen në gjykat të pache së katundariz, e cila do të mund një të vështohen dhe gjyqe më të mbëdhenj, po që të duan të dy anët. Kështu gjithë punët e vëndi do të vështohen prej katundariz, dhe vendësi do të mos njohin tjatërë qeveri përveç katundariz, që është e zgjedhur prej atyre vetë. Qeveria do të mos përzihet përveç në punrat të mbëdhajt të përgjithshme, në punrat të cilat ka tundëria, me të mos mundur t'i godin vetë, do t'ja dërgojnë në në qeveris. do të ketë dhënjet e saj, që të mbledhë ndon nga shtëpit, arat e vreshtat e pyet, ndon nga të e nga të shiturat e të blerat. Këto dhënje janë jashtë bygjes dhe me këto do të kthejt ka të ndërria, të paguhen ruanjësit e të tjerë. O përmbledhje, Nga gjithë sa tham meret vesh fort mirë se qysh mund të qeveriset Shqipëria, e se sa vënd i bukur do të bëhesh me një qeveri të këtil. Sa o të vind të mbrothe të prokopset, në pak kohë do të bëhesh një nga më të bukurit vëndet e Evropës e të gjithë dheut. Me këtë mëndyr, kombi shqiptarë në pak kohë do të bëhesh një nga më të zgjuarët e nga më të qytet të ruarit kombet të dheut e shqiptarët, që kanë kaqë qindë vjetë që porojnë në robëri, në varfëri e në shtërngim të madhë, do të bëheshin gjithë të pasur, të lumtur e të ronin si njërës. Gjë duhet për të shptuar kjo i gjorë kompe kjo i varfër vënd nga kjo zi e madhe, që e kanë buluar e nga gjithë të rezicje që e kanë rethuar, e për të lulluzuar ashtu si thamë. Fort pak gjë, vetëm të më dëshirë. A të duam, po që të duam, e kemi në dorë të abëm Shqipërin si thamë e të shpëtojmë nga gjithë reziket, e nga gjithë mynzyrat. Kur është në dorë tan, të tanë, të na shqiptarëve ta shpëtojmë ata humbasim Shqipërinë. Atëherë të mendohemi sa faji i madh është të rrimë të mos bëjmë gjë. Kjo është të vrarë më mëdhen tënë me dorën tënë. Kur e kemi në dorë të ashpëtojme të mos të shpëtojmë, do me thënë që e vrasi me dorën tënë. Po, që të bëjmë? Ja, sa që duhet të bëjmë. Duhet që të do shqiptar të ketë gjithë një, Natë e ditë, ndërmente në zemrë shpëtim në Shqipërisë dhe mbrodhësin e kombit shqiptarë. Kjo me se bëhet, zdo shqiptarë që do këtë, duhet të doj bashkim në shqiptarëvet. Gjithë shqiptarët janë vlejzrë, ka një gjak në rëmbat të tyre, s'ka tur ke ka ur, po janë gjithë shqiptarë. A ju që është shqiptarë i vërtet, duhet i vështrojnë si vlejzrë e ti doj nga zemrë a shqiptarët e vërtet, pa letë mosje në bestë të ti. Shqiptari ka qënë shqiptar për para se të bëhet i kryshtera musliman. Prandaj, shqiptari vërtet e i mirë dhe aju që do shpëtim në Shqipëris, vëj gjith një e kurdo kombërin për para besës. Nuk ka vlezra ata që ka në besë të ti, po ata që ka në kombërit të ti. Shqiptarët e vërtet janë veçan vlezrën në mes të tyre, vlazëri e këtyre duhet jetë aqështë rënguar, sa gjëtë mos të andanjet atë qaj ndot, e gjë të mos hynë do në mes tyre. Qysh janë frankmasonët e bektashit vlezër në mes tyre, kështu duhet të jenë dhe shqiptarët e vërtet. Shqiptarë është do njeri i pjell për shqiptarë është dhe që fletë shqip. Po shqiptarë i vërtet, është a ju që ka mendjen e të zemrë shqiptarë. Këta shqiptarët e vërtet janë me të vërtet e fjesht shqiptarë. Duan gjuhën e kombin e tyre dhe e përpishen për mbrodhë si të më mëdheut. Kur të bëhen gjithë shqiptarët, a më të shumë të të tyre kështu, shqiptarë të vërtet, Shqipëria të herë është e bërë dhe e shpëtuar nga gjdo rezi. Pandaj, gjdo shqiptarë duhet të parën të jetë veta të bëhet shqiptari vërtet, e pastaj të përpiche të bëjnë dhe të tjerë shok, që të sanga sa e njëri pas tjatrit të, të bëhen të gjithë shqiptarë të vërtet. Sot, shumë shqiptarë, 90% mund të themi, S'janë shqiptar as me mënte as me zemrë, Kombin e tyre i gjuhën se duan as e nderojnë, s'duan të këndojnë e të shkruajnë i gjuhë të tyre dhe e kanë shumë turp dhe të flasin shqip. Po në kanë ata turp të thonë që Shqipëria është më majonë, Shqipëria ka më shumë turp e dhunit duke pasur të til binë. Kombi shqiptar së shkom për të pasur turp për e ti. Të qënë të një njeri unë nga një komp ka shtëri me ka qitë zgjuar, së shë është nderi madh. Ne ka mbetur pas kombi ynë së shfaji ti. Po është faji ynë. Ne ka mbetur gjuha shqipe pa shkruar. S'ka mbetur se është gjuhë lig dhe emet, Po vetëm se si kujdesur nata ta shkruajmë. S'na ka faj kombi. S'na ka faj gjuha. Faji është i yni. Jemi mi vjetri kompi Evropës dhe më i fistë më trimi, flasi më të vjetrën dhe më të mirën gjuhë të farës arjane. Ata shqiptarë që zdin të të kombin dhe gjuhën e tyre, me si përqenjën e s'kan turp të duan të quhen turq, greq, shqeha të tjerë, ata janë të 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 e të paditur. Që një tyre është një turp i math për Shqipërinë e për kombin shqiptarë. Sa i math turp kur një shqiptarë, në rëmbat e të cilit lëqin gjaku i skënderbeu të i shokve të ti, të poshtojnë kombin e ti e gjuhën e mëmës të ti, e të ndëroj një gjuhë të huaj, të cilën përpiqet ta vendos një ta përndaj në vendit asaj. Përpiqet që djemtë e tij, niprit, stërniprit, të mos dinë Shqipet mos quhen shqiptar. I madh turp për Shqipërinë të ketë pjell të këtill djem. I madh turp qenia e rojtja të këtill njerëzve mi faqe të dheut. Kush mund të jetë më i lik, më i pështirë se ai që s'do e nderon mëmën e ti, po e hethë me një qipe i vjen turp të thot që së shbiri saj. Turpi të këtilëve njërës është turp për më më dhe tonë. Përveç dhe u tënë në një vënd në botë sep të këtilë pëm të hidhur. Ka që të pasur shqiptarë kam prishur gjithë gjene tyre për mbrodhësit të një kombërije, që është armiku i kombërisë të tyre, për të bërë djemë të tyre të vlezërve të harën shqipen e të mosquen shqiptarë. Këta s'jan armikë, Ska fjalë për të quajtur këta të radhëtor të liqe të fëliqur. Ska shqiptarë, thonë shqiptarët, si janë kompë më vete. Janë greqë, thonë ca. Turqë, thonë të tjerët. Shqekë, thonë ca të tjerë. O, oh, sa fjalë rëndë për gojë të një shqiptari. Që shuan zë këtë fjalë faqe Të këtil njërës duhet të mos jenë në Shqipëri. Asmi faqe të dheut. Dheut i rëndojnë te për këta të Si mbandot, të të shporen. Zdo shqiptar i vërtet duhet të përkujdeset që të mos mbes as një këtil shqiptar, se i sjelin dëm e turp të math gjith shqipëris e shqiptaris. Zdo shqiptar duhet të parën të bëhet vetë shqiptar i vërtet, pastaj të bëjnë të tjerët sa të mund një më tepër, të kujdese që të vejnë bare të përhapet gjua shqip, do me thënë të shkruarat e të kënduarat e gjua san, e të shtohet mësimi e dituria në gjuhë tanë. Me një fjalë të përpiqet që të jetë edhe kombi ynë, një nga kombet e qytetëruar e të ndrituar. Po të përpiqemi gjithë për këtë punë. Kombi ynë me të qenë në natyrë të zgjuar e trim, në pak kohë do të bëhet një nga më të ndriturit e nga më të qytetëruara të kombet e Evropës. Një komb i vjetër, mi vjetri i kombeve të Evropës, pelazgët e çmoçim të mbajtur e të qëndruar që nga kaq mijë vjetë të husi kundërishin, një komp ka që vjetër e me gjithë këtë fort i ri, që tani po zëtë lullëzojnë për të parën herë, një komp tri me i zoti me një koke me një balë, që si ka dhe tjatër, me një gjuhë të gjere të plotë, të bukure të lehtë, që e mëson që me sistë të sëmës, një kombi të këtilë, kush mund t'i dalë kundrejtë, kush mund t'i shkojnë për para, o burra një shqiptarë, se në dashë me në përpjekëqimë, do të jemi një nga më të mirët e nga më të ndrituarit e kombeve të Evropës, që të kenë në akarë gjithë bota. O burani, të mos në mbuloj gjumi me fështërise i pa se në ndenjë qimë kështu, jemi të humbur. Sa dëmi mathe, sa tur pyrën të humbas sot, në këtë kohë që dhe më të doptit e kombeve të po zgjuhen e polulëzojnë, një kombë si shqiptarët, që është mbajtur që ka qmi vjetet hu në kaq kohrat e egra. Një kom ka që i mëndë që me me një gjuk ka që të bukur të mëmbas nga padia e nga të mos pasur gjuk të shkruar. Një kom ka që trim dhe që se kurcen gjak në fare të mëmbas duke të prej kombeve të dobut e të frikç. Mëndë kemi, trimëri kemi, gjuk të bukur e të lehtë kemi, e të mosdima të mosduam të i përdorim gjithë këto për të mirën tënë, po të rime duar lidhur, ajo që është me e keqe, të punojmë për humbje tënë të nxjerrim themelet e kombit tën me padituri dhe me verbëri të vet. A jemi shqiptar? Besa, feja, puna, kujdesa, dëshira jon. Mendimi ynë të jenë për Shqipërinë e për shqiptarin. Të shpiem gjuhën përpara, ta zgjerojmë ta zbukurojmë me shkronja e me dituri. Të hapim shkolla, të mësojmë, të mos mbes në një shqiptar i paditur e që të mos dinjë të këndonje të shkruaj të ngrëm shkollat e huaja nga Shqipëria e të ambushim e mëdhen më të tënë me shkolla Shqipë. Djemë të tanë në pakoh të mësojnë të këndojnë e të shkruajnë gjuhën e tyre dhe diturit që u duhen. Me të qënë që gjuhën e din vetiu e mundin të mësojnë në pakoh, do të kenë voli të mësojnë mjaf dituri, edhe bariu, edhe bujku, dhe mjeshtrimureve do të mosjen pa dituri. Kto punra janë nga të drejta tona, Kush mos na lër të punojmë në këtë udhë të drejtës e të mirësisë, na ka rrëmbyer të drejtën nga dora jon. Është e drejta jon të përpiqemi me fjalë, me punë, me gojë, me dorë, me pend, me armë që të çkëputim të drejtën tën nga thonjta të e tyre që na e ka rrëmbyer. Nuk duam të rrëmbejmë gjën e teatrit, por s'duam të lëmë dhe gjën tën e të drejtën e sheshit na i rrëmbejnë me pahir. Të përpiqemi për të drejtën tën Për gjuhë të për kombërit të për të mirë të kombit të tënë. Kushtë të na qëndrojnë për para e të na ndalojnë në këtë ullë të shëntuar, ta shtyrim, ta rëzojmë, ta shkelim e të shkojmë tutje. Të nëzjerim zënë, të thoresim, të na dëgjojmë botët që të të ruar, të na ndihim dhe ata në të drejtë të bekuar që duham të mburojmë. Të mostrëm bëmi nga gjikafsh, të përpichemi e të mos pushojmë gjërë sa të fitojmë ato që kërkojmë. Jemi në të drejtët. Perëndia është gjithë një ndihmë si të drejtëvet. Perëndia është e drejta vetë. O vlezër shqiptar, të mos najgjenë si ata të egrëti të Avstralisa të Afrikës, që venë evropianët e i gënjenë me, ca ruaza, me ca të ruaza e me të sa të qelçta e pasyrat të pafilta e u marrinë vëndet e tyre nga dora. Të mos gënjemi dhe na ashtu me ca copa pa fillë e qelqesh, që zvlen që fare, e të lëm të drejtat e kombit e të më mëdheu tënë në duart të të huajve dhe armikve tanë. Të thyem zgjedhen që po në rëndon bit zverkut që ka që qënë vjetet hu, të këputim hekurat që po në ashtërgojnë këmbët, të hedhim sësi për mi hije rënd që po në ashkele po në ashtyp, es lë të marëm frymë. Të mosrim të mpitet të ngrirë, të lëviz më e këm, të tundemi e të lëkundemi, të ecim të dlirë në udhë të perëndis, në udhë të së drejtës. Perëndia, e drejta, kombi, gjuha, shqipëria, shqiptaria, ja qëlimi yn, ja puna jonë e shëntuar, ja besa jonë. Gjitha ta që kanë këtë qëlim, janë vëlezri tanë. Në mes të shqiptarve të vërtet, ska në njëndarje, Në një qarje, në një ndryshim, janë të tërë vëlezër të gjithë një trup, një mendje, një qëlim, një bes. Fund Fjallorëthi i veprës Aforizëm Qkishërim Afalmë Statuj An Marë pies Armikëri Armikësi Bojarëri Principat me një bojarë a bujarë në krye Breshërim Breshër që zgjata për sëritet Byrë në gjyk Pëllhur shumë e holë mëndafshi Copë mbledhës Tagra mbledhës I qkreptuar Shkëmb me shkrepa I qpenguar I papenguar, i lirë Qpërmënd Trullos hutoj I qpërnder I qnderuar I turpëruar, i poshtëruar Ditare e përditshme ose gazet, d'liri, liri, i d'lir, i lir, dobti, dobsi, dorhapuri, hapuri, shpirt madhsi, dragolit o të qelqëtërta, vogëlsira prej qelqi, dhe kërkonj, geografi, dhe shkronjës, geograf, dhe tregonjës, geologi, ekskark, më këmbës, i farkuar, i ngjeshur me arm. Fëmi, familje, gastër, krahin qark, grekoman, njëri pandjenja patriotike dhe i helmatosur nga propaganda shoviniste greke, gurë të shkruar, mozaik, gjithmësime, universitet, gjithur republik, gjyqëri, drejtësi, gjyqëtore, gjykatore, hadënt, sklavë, kadër, kuadër, kale, tirqë, kamar e shkronjës, sekretari përgjithshëm, kanonas, artilier, katër cipt, katrore, katundar, kretar bashkije, katunduri, bashki, kënet, kënet liqen, kshla, kazerm, kolonj, koloni, kolube kasole, kombëri, kombësia, Bankë këmbërishte, bankë këmptare, krei që në krye që në fillim, krerët, kapitali, kreë të malevet, qukat e një vargu malesh. I vë kruz mën trupit e shkatron trupin, krye kryetar, kryesi principate vogël, kryeshkronjës, krye sekretar, kumer që e dogan. Lajthit një të gaboj, lehtësohet të lehtësohet, letrarishte, letrare, letrëri, letërsi literatur, lëqin, lëvrin, livra, libra, mahis, tal, hutoj, vetë mbroth, vetë mbar, mbrodhëri, përparim, mbruronj, mbroj, mburonjës, mbrojtës, medrese, shkollë e mes në me fetare muslimane, me fështëri, Të qëniti nga thëtë pa gjallëri Mes, qëndër Mesës, ndërmjetës, dërmjetës Mëng, gjideti Mijës, major Ministrë, ministri Mis, antar Musije, muze Myderiz Mësues i fes në përshkolla fetare Myfti Klerik i lartë musliman Ndrejtim, reform Indrituar, Indricuar nga qytetërimi, pa ndryshim, pa dyshim. Nga ja, arsuja ose shkaku, nën gast, rreth. nën katundar, nën kryetar bashkie. nën krye, nën kryetar, nën qeveri, nën prefektur, nën qeverindar, nën prefekt, nën qyrës, ndihmës inspektor. nën shkruarje, nën shkrim nom, ligj. Njerëzi, të qenët i njerëzishëm. I njerit tregonj, antropologji, shkenca që merret me studimin e njeriu. Pafille të neqe. Të pafillta prej teneqeje, Pa kryesi. Munges kryesia e qeverisë, anarki. Pa ndalje, leje. Pa qeveri, munges qeverie. Për pasqyrë, për shembull Patrikëri, patrikana e stambolit, për cipje, si për faqe. Punra të përdorme, pëndore, të përkëthyret, të lakuarit, Përpushton, Përfshin, Përqarkuar, fshin, për rethuar, për rrethuar, kufizuar, për sëpritet, për të rihet, për letër këmbim poshtëri poshtërsi, poshtronj v posht mund pushtonj të prokopset të bëj prokopi pushton ngërthen qeverindar prefekt qyrëri mbikqyrje qyrës mbikqyrës inspektor të qyrurit të vështruarit të mbikqyrurit qytetëri qytetërim i qytetuar i qytetëruar. Rahënë, rahin. Raje, njëri pa të drejta. Kështu qua i kryshteri në perandorin otomane. Rektim, të rahurit e zemrës. Rëmet, rëmet turm. Të rezikta, të rezikshme. Sanxak, në ndarja administrative e vilajetit në kohën e perandoris turke. Skrupull, Kruspull Stihi Përbindësh Synin Myslimanët që nuk bëjmë pjesë në në tarikat Shërbëtuar Shërbyer Shëronjës Mjek Shkel livra Shtyp libra Shkolla të para Shkolla filore Shkolla të dyta Shkolla të mesme Shkronjës Sekretar Shkronjëtor, shkrimtar historian, shkronjëtore, gramatik. Shpresim, shpresojm, shqahëri dhe shqehëri, vendi shqehëve dhe slavëve. Shqahisht, slavisht, shqiptaruar, të shqiptarizuar. Trap, shpel mali, tregëri, trekti, të trekta, me tregje ujnë të ri, ullëtësi. Ushtar, vëndëruajtës. Ushtria e gatit, ushtri rezervistësh. Ushtri e ruajtjes, gjandarmëria, vidhisur, prishura a përmbysur. I vjetur dhe i vyër, i vlefshëm e vler. Voli, mundësi dobi. Ulema, dietarët e fesë muslimane. Y vështonjë Observator për vështrimin e yjeve. zëmër mirësi, të pasurit zemër të mirë. Zotëri, sundim zotërim.